Nderuar të komisionit, nderuar Prodhuese të Mjedisin. U fillojmë këtë seancë pa u munduar të datës 3 Korrik 2020, ora 20:00, kanë pikuar për orën 9. Ndjes për vonesën, por kryetari i Komisioni Tregtinë. Sot kemi në shqyrtim seancën e fundit në fakt projekt ligjit Kodja e Ajrori i Republikës së Shqipërisë. Zonja Glatina Gjermani është relatore e këtij projekti ligji. Projekti ligji vjen është miratuar në Këshillin e Ministrave si propozimi i Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Sot Ministria përfaqësohet nga zoti zëvendës ministër Artan Shkreli, nga zonja Emila Kaja, drejtori i përgjithshëm të aviacionit civil, zoti Arben Skula dhe zonja Lirika Radovic Lilika, pjesë e sektorit. Zonja Gjermani, në seancën e kaluar kemi bërë prezantimin e këtij projekti ligji pa të kodit ajror. Nëse doni të ta merrni fjalën ose t'ia kalojmë ministrisë, si ta gjykoni ju? Zonja Gjermani, Faleminderit kryetar, shëndetje gjithëve. Unë kam disa komente të përgjithshme para se të kalojmë nen për nen, apo do të vazhdojmë pyetje dhe diskutime? Prezantimin e kemi bërë në kaluar, por nuk e kemi ezauruar, si më thënë, seancën e pyetje përgjigje. Kështu që nëse ka pyetje në parim, e hapim për pyetje dhe përgjigje, dhe nëse jo, fillojmë me shqyrtimin dhe miratimin e për ne. Ju falenderoj. Unë kam një dy mendime që doja t'i ndaja në fillim para se të vazhdojmë. Këto mund të jenë edhe në formë pyetjesh, edhe në formë konstatimesh nga leximi i projektit ligjit. E para, unë doja të merrja një përgjigje nga zëvendësi ministri dhe nga stafi i tij lidhur me kushtet e sigurisë. Radhën e kaluar kur diskutuam, u tha që ndryshimet e kodit ajror rrisin sigurinë dhe ky ishte një nga fokusi, përveç faktit që ato harmonizohen me direktivat e Bashkimit Evropian. Kemi ne një garanci me këtë kod të ri ajror, siguria e qytetarëve që udhtojnë, e avionëve, e aeroporteve është e garantuar apo jo? Ndërkohë që kam edhe një shqetësim lidhur me faktin që në Shqipëri presim të ndërtohen disa aeroporte. I Kukësit, që fillon punën së shpejti, i Vlorës, mbas edhe i Korçës, siç janë paramenduar në planet e përgjithshme që janë hartuar nga qeveria shqiptare. A janë kushtet brenda këtij kodi ajror, a janë marrë në konsiderat të fakt që do të kemi më shumë se sa një aeroport, apo do të ketë nevojë sërish që kodi ajror të ndryshohet me ndërtimin e aeroporteve? Edhe kjo është pyetje. Ndërkohë që kam një shqetësim lidhur me përkufizimet, mbase këtu do diskutojmë më thellësisht në diskutimin nen për nen. Po kam vënë re që dhe Komisioni i Ligjeve e kanë trajtuar si çështje. Një pjesë e mirë e përkufizimeve në kodin e ri ajror janë në tekst, nuk janë në pjesën ku duhet të jenë tek përkufizimet dhe ka konfuzion. Kjo mund të jetë dhe teknikë legjislative dhe juristët mund të më ndihmojnë, por realisht një pjesë e mirë e përkufizimeve janë në tekst dhe nuk gjenden në fillim, kështu që është pak e vështirë për ata që do të përdorin ligjin. Edhe një shqetësim tjetër që kam vënë re është lidhur me sanksionet. Kam përshtypjen që për shkeljet edhe për problematika që mund të hasen nga kodi ajror, sanksionet e paraqitura vetëm në një nen të këtij projekt ligji nuk janë të plota dhe nuk janë të mjaftueshme. Unë nuk jam juriste as inxhiniere që të mund të jap detaje dhe të them në mënyrë eksplicite se cilat dhe sa duhet jenë këto sanksione. Mbase ekipi i ministrisë më ndihmon, po thjesht dua të jem e sigurt që të gjitha sanksionet mbulojnë shkeljet e mundshme
të këtij kodi ajror, qoftë për sigurinë, qoftë për problematika të tjera që hasin qytetarët apo avionët apo në përgjithësi për transportin ajror. Edhe një pyetje të fundit, lidhur me fluturimet low cost. Ne jemi një nga vendet që vonë kemi filluar ato fluturimet me kosto të ulët, që qytetarët shqiptar mund të përfitojnë nga fluturimet me kosto të ulët. Nuk di nëse brenda këtij kodi ajror mund dhe duhet të ishte parashikuar diçka lidhur me lehtësimin e këtyre fluturimeve apo jo. Sërish këtë përgjigje e dua nga ministria. Mendova që për ta stimuluar edhe inkurajuar këtë lloj transporti edhe me kosto ekonomike për qytetarët mund të ishte një përfshirje në këtë kod. Ndërkohë, pastaj nen për nen kam disa shqetësime që mund t'i diskutojmë gjatë diskutimit nen për nen. Faleminderit. Faleminderit zonja Gjermeni. Të hapim edhe për pyetje të tjera dhe më pas zoti Shkreli dhe pajisës të tjerë të ministrisë kanë mund të përgjigjen. Ka pyetje të tjera për kodin? Pyetje? Jo, atëherë zoti Shkreli ju lutem në adresë të pyetjeve të zonës Gjermeni, edhe çështje të tjera nëse do të trajtohen në kuadrin e prezantimit. Fjala për ju. Mirëdita, faleminderit të nderuar deputet. Neve herën tjetër, meqense kjo është mbledhja e dytë me këtë komision, pak a shumë folëm në parim për dispozitat e këtij kodi, domethënë pse erdhi këtu për shqyrtim, koha e gjatë që u desh për të ardhur deri në këtë tryezë dhe disa nga shpjegime nga cilat janë pikat thelbësore ku ndryshon ky kod nga kodi ekzistues, pavarësisht që ky kod mbështetet ke kodi ekzistues. Por me këtë kod nga ana tjetër mbështetemi në kodin evropian, i cili ka ndryshuar vetëm një vit më parë. Kështu që përsa i përket kësaj çështje, kodi nuk hedh poshtë, po themi, dispozita ose nuk radikalizon kodin ekzistues, por e përmirëson shumë pika. Një nga pikat e rëndësishme që e përmirëson është pika për cilën zuri ngoj zonja Gjermeni, lidhur me sigurinë dhe dispozitat cilat garantojnë një siguri më të lartë. Të them që në kodin ekzistues dispozitat të sigurisë, por këto janë kodifikuar akoma më mirë dhe janë specifikuar duke lidhur në një farë mënyre rregullimet ligjore që kanë ardhur edhe nga kodi evropian me problematikat e sigurisë të cilat i përkasin edhe atyre, po bota tani është bërë globale, na përkasin edhe ne, sidomos pika që kanë bëjt edhe me çështjet e digitalizimeve, me çështjet informatike, me sulmet pirateske të neteve të ndryshme, të rrjeteve të ndryshme, të cilat afektojnë jo vetëm në nivel, po themi, informatik, po dhe nivel fizik, qoftë mjetet fluturuese, qoftë edhe sallat e komandove etj. Në këtë pikpamje ka edhe dispozita të cilat do jenë si akte nënligjore apo rregullore të posaçme, që natyrisht nuk mund parashikohen në ligj. Gjithashtu ke elementet e sigurisë, janë futur element për siguri fizike, të mirëfillt, që do të thotë mbrojtjen e perimetrave të zonave të rëndësisë veçantë, siç janë aeroportet, të cilat deri tani është folur gjithmonë vetëm për perimetrat fizik, por në fakt do ruhet edhe zonat rrethuese të tyre në një distancë më të rritur, edhe këto do rregullohen me akte dhe rregullore, akte nënligjore, sikurse pastaj për të lidhur edhe me pikën e pyetjen e dytë që ngriti zonja Gjermeni, të gjitha këto janë të shoqëruara dhe me sanksione të natyrës administrative kryesisht, sepse për pjesën penale nuk merret ky kod, sanksione të cilat ne mendojmë që i kemi parë mjaftueshëm, por kjo nuk do të thotë që mos marrim konsiderat edhe zgjerimin e sanksioneve që mund të na sugjerohen nga komisioni juaj në këtë rast. Në qoftë se ju mendoni që mund të ketë pika të tjera të cilat mund ta zgjerojmë, ne me kënaqësi do ta shqyrtojmë dhe do t'i reflektojmë, por gjithmonë mendojmë që sanksionet janë të natyrës disiplinore, nuk janë të natyrës ndëshkuese në kuptimin që parimi është disiplinimi, nuk është ndëshkimi. Sanksionet ndëshkuese, sikurse e tham edhe më lart, kanë bëjnë me pika të kodit penal etj. Jemi të hapur sigurisht. Sa i përket çështjes të fluturimeve me kosto të ulët, të shoqëruar të low cost, këtu nuk kemi, kodi nuk merret me këtë pjesë.
Kjo është një gjë e cila rregullohet nga tregu, kodi nuk futet fare në këtë aspekt. Domethënë, kështu që nuk doja të zgjasja në këtë aspekt. Faleminderit. Faleminderit zoti Shkreli. Ka pyetje, diskutime, zona Gjermeni, po? Kam edhe një merak, faleminderit. Lidhur me bëra një pyetje edhe lidhur me ndërtimin e aeroporteve të tjera. A është marrë kjo gjë në konsiderat apo duhet që kodi të ndryshojë në momentin që hapen dhe aeroportet të tjera në Shqipëri? Ndërkohë që lidhur me zonat ku aeroporti funksionon. Duke qenë se unë jam deputete e Krujës edhe aeroporti ekzistues është në Rinat, duhet edhe dija nëse përmes kodit a ka të sankcionuar faktin që zonat përreth aeroporteve, për shkak të zhurmës, për shkak të ndotjes së mjedisit, apo problematikave të tjera, a ka ndonjë lloj kontributi social të kompanive të aeroportit për zonën apo komunitetin aty? A mund të sankcionohet kjo në kod edhe cila është përvoja deri tanishme? Faleminderit. Mundem? Po, zoti Shkreli. Atëre, kodi është i parashikuar realisht për një network aeroportesh, pra nuk është një kod i cili ndërtohet për në rastin konkret vetëm për aeroportin e Rinasit, jo vetëm për 2-3 aeroporte për cilat këtu flitet, kryesisht në këtë momente në Shqipëri flitet për aeroportin e Kukësit, që është pak më i avancuar dhe presim të fillojnë edhe negociatat për aeroportin e Vlorës, por flitet për një network rajonal, i cili garanton një network rajonal, që të thotë jo vetëm të disa aeroporteve në Shqipëri, por dhe interkoneksionin e këtyre aeroporteve me aeroportet e vendeve tjera ngjitur me net rajonit, kryesisht vendeve fqinje, Greqi, Maqedoni, Kosovë dhe Malizi. Pra është parë që në ndërtimin e tij duke u bazuar mbi rajonet evropiane. Kuptimin që meqense bëhet në një farë mënyrë edhe një azhurnim i kodit ton në raport me kodin evropian, edhe çështja e rajonalizimit bazuar mbi rajonet evropiane është i parashikuar në këtë kod, kështu që natyrisht i parashikon edhe një network aeroportesh brenda vendit, qofshin ato ndërkombëtare, qofshin dhe aeroporte me fluturime charter ose brenda vendit që janë më pak se sa rajoni. Në këtë pikpamje doja të thoja që ky kod ka hapësirë edhe për përmirësime të tjera të cilat dalin nga korniza e kodit, siç janë krijimi i aerodromeve të vogla apo përdorimi i hidroplaneve, një ligj që së shpejti ministria jonë do të avancojë në raport edhe me konsulentët grek, të cilët do të bëjnë të mundurt uljen e hidroplaneve dhe në përliqene, në zonat liqenore tonat, Ohër, Shkodër, ndoshta edhe në Putrind, nëse nuk do avancohet me aeroportin Sarandës. Kështu që këtë pikpamje nuk flitet, domethënë ky kod mbulon, po themi, edhe veprimtaritë e tjera të ajrore, civile, kështu që domethënë jemi në rregull me këtë pjesë. Sa i përket çështjes që ngriti zonja deputete për aeroportin e Rinasit, duhet të themi që sigurisht një aeroport, ashtu sikur se krijon benefite për zonën ku ndërtohet, krijon edhe problematika. Në një farë mënyrë kodi nuk futet në problematikat e në dëmshpërblimet apo në krijimin, po themi, qëndrimeve sociale që kompanitë ndryshme apo shoqëritë aeroportuale duhet kenë ose kanë ndaj komuniteteve ku ato krijojnë këto problematika. Këto rregullohen me dispozita të tjera të veçanta që dalin nga kodi ajror, të cilat kanë bëjnë me normat mjedisore apo kanë bëjnë me normat e sigurive fizike që këtu janë parashikuara vetëm për sa i përket çështjes së aeroportit, por nuk janë parashikuara në këtë kod, po se ka rregullore urbanistike, pastaj ka shumë gjëra tjera të cilat kanë të bëjnë, po themi, me garantimin e cilësisë jetës së veprimtarive që mund të jenë rezidenciale ose prodhuese të zonave rrotull aeroporteve. Megjithatë, këtë doja të thoja që në kod nuk parashikohet një gjë e tillë, në asnjë nga kodet nuk parashikohet një gjë e tillë. Këto rregullohen pastaj, sikur se thash, me kode dhe me ligje tjera që kanë bëjnë kryesisht me ambientin dhe kryesisht me rregulloret urbanistike përkatëse. Nuk janë të unifikuara, çdo vend ka kodet dhe rregulloret e veta në këtë sens, pavarësisht që përgjithësi reflektojnë frymën
frymën europiane. Ndofta, me të drejtë, zonja Gjermeni e ngre këtë gjë, do duhet të rishikojmë ato rregullore që kanë bëjnë me mjedisin dhe ato që kanë bëjnë me normativat urbanistike, sa i përket aeroporteve për ndikimet të tjera anësore, sikurse janë zhurmat, apo sikurse janë akseset e tjera, të cilat reflektojnë shumë mirë në rregulloret urbane. Kështu është rregulluar edhe në Europë. Faleminderit. Po, faleminderit zoti Shkreli, zoti Baraj ka një pyetje. Ju po flisni për standarde mjedisore. Unë do doja të dija në vlerësimin tuaj, kemi kapacitetet në qoftë njerëzore, qoftë instrumentale për të kryer analiza në mënyrë që ne të bëjmë vlerësimin e impaktit mjedisor për situatat ndryshme. Dhe nëse nuk i kemi, është menduar nga ana juaj, keni një plan zhvillimi të këtyre kapacitetit. Zoti Baraj, nëse mund t'i afroheni pak mikrofonin se nuk dëgjojeni. Dëgjojeni shumë dobët. Pra, nëse ne i kemi kapacitetet dhe nëse nuk i kemi, a ka ndonjë plan zhvillimi për të zhvilluar këto kapacitete? Zoti Shkreli, e dëgjuat pyetjen? Po, e dëgjova. Lutem përsërit edhe një herë pyetjen, meqense besoj jo të gjithë e kanë dëgjuar, zoti Baraj, dëgjoj dobët. Pra përsërisni pyetjen dhe pas përgjigjen. Ta përsërisim atëherë. Pyetja është nëse kemi kapacitetet ne si vend ose si aviacion civil, po në rastin konkret si vend, pra si shtet, strukturat cilat merren me monitorimin e çështjeve mjedisore, a i kemi kapacitetet dhe instrumentat për matjen e këtyre problematikave dhe për monitorimin e tyre në kohë, në përputhje, po themi edhe me kërkesat e legjislacionit ton, ose ato evropian, e para, dhe dyta, nëse këto instrumenta janë pjesërisht ose nuk janë, a ka plan për zhvillimin dhe për sigurimin e tyre, në mënyrë që ne ta garantojmë këtë monitorim dhe këtë kontroll. Besoj që ky është thelbi i pyetjes, zoti Bare. Atëre, domethënë pa dashur të futemi në detaje, në kod këto nuk parashikohen, nuk është kodi ky që i parashikon këto gjëra, ndoshta do duhet të ishte, po nuk është, as në kodin evropian nuk janë gjëra të tilla. Sistemi i legjislacionit është i tillë që këto ndërthuren me legjislacione tjera. E thash edhe më lart me zonjën Gjermeni që legjislacionet në fushën e mjedisit janë shumë të rrepta në perëndim. Unë nuk e njoh shumë mirë kodin e mbrojtjes për zhurmat që krijohen në aeroportet dhe avionët, jo vetëm avionët, po themi civil që ulet dhe ngrihen në aeroport, por ndoshta edhe ato që kalojnë afër zonave, pra në fluturime relativisht të ulta, dhe që nuk kanë bëjnë vetëm me zhurmë, por kanë bëjnë edhe me ndotjen e ajrit. Ne dimë që shpesh avionët bilhedhin edhe sasi të caktuara karburanti gjatë kur ato të ulen me peshë të ulët, a janë përcaktuara zonat e hedhjes apo jo, por të gjitha këto nuk sanksionohen përmes kodit të aviacionit civil. Pra nuk e prek këtë fushë. Ndoshta do duhet që në një interpelancë ose në një iniciativë nga zoti Bare të diskutohet për këtë gjë me Ministrinë e Mjedisit dhe pastaj duke mbështetur edhe në kodin ajror, natyrisht pa ndryshuar kodin ajror, por duke mbështetur në ekzigjencat e këtij kodi të përshtaten rregullore apo legjislacione të tjera për mbrojtjen e mjedisit lidhur me ndotjet e natyrave të ndryshme që krijon aktiviteti i aviacionit civil. Përsa i përket a ka plan zhvillimi, kësaj pyetje, po e them edhe një herë që ky kod natyrisht nuk presupozon ose nuk vë detyra në lidhje me këtë. Është një pyetje që unë nuk jam gjendje ta jap tani, nëse ka një plan zhvillimi në perspektivën, në optikën apo po themi në strategjitë e ministrisë son lidhur me zhvillimin e këtyre instrumentave, do marr një informacion brenda ditës sotme dhe do lidhem me zotin Bare në këtë rast, i cili mund t'i vërë ndjeni dhe kolegët e vet, nëse ka plan zhvillimi. Do marr një informacion në dy drejtime, edhe në ministrinë tonë, edhe në Ministrinë e Mjedisit në raport me këtë, sepse vërtet është një çështje që me këtë rast, si thosh, mund të përmirësojmë legjislacionin
përkatës. Faleminderit. Faleminderit, zoti Shkeli, zoti Baraj, keni diçka për të shtuar apo? Jo, faleminderit. Okej. Pyetje apo diskutime të tjera nga anëtarët e komisionit për projekt ligjin? Nëse s'ka, atëherë të fillojmë me shqyrtimin e përnen. Është një kod projekt ligji gjatë me shumë nene dhe nuk arrim ta shtrëngojmë sot, por gjithsesi ta fillojmë edhe shohim sa do të ecim. Projekt ligji është parashikuar për miratim se ne do ta dalim banë në datën 23 Korrik. Fillojmë atëherë me shqyrtimin nen për nen. Ndjes para se të kalojmë te shqyrtimi bëjmë votimin në parim të projekt ligjit. Kush është dakord me parim me projekt ligjin Kodi Ajror i Republikës së Shqipërisë? Ju lutem aktivizoni videon që të dallojmë dorën. Zoti Baraj, nuk e shoh videon. Dakord? Zonja Piro? Zoti Draxhi? Zoti Draxhi? Kush është kundër? Kundër s'ka, abstenim? Nuk ka, atëherë miratohet në parim. Kalojmë shqyrtimin nen për nen. Të gjithë keni një tabel me komente dhe sugjerimet e shërbimit të monitorimit, të komisionit, falni, dhe të komisioneve të tjera. Komisioni i Sigurisë dhe Komisioni i Ligjeve kanë ndërtuar komente dhe sugjerimet, të cilat janë integruar në matricën që keni të gjithë para. Ndërkohë pritet edhe Komisioni i Integrimit, që është një arsye tjetër pse ne nuk e mbyllim dot këtë seancë, edhe nëse do të kishim mundësi të shkojmë deri në fund të shqyrtimit nen për nen. Kështu që ju lutem mbani përpara tabelen në mënyrë që të ecim sa më shpejt. Për nenin 1 nuk kemi komente dhe sugjerime. Ka dikush pyetje? Jo. Kush është dakord? Nenin 1. Kundër? S'ka. Abstenim? S'ka. Miratohet. Kam në zotin Beqaj, që është prezent fizikisht këtu dhe urdhroni. Pastaj do të pjesë për një konsultim. Niko, dëgjohesh. Ndjes, po bënim një konsultim edhe me shërbimet këtu për lidhur me mënyrën se si do të ecim, për shkak se ne jemi komisioni për përgjegjës, ndërkohë që mund të ecim me votimin vetëm pasi të kemi administruar të gjitha komentet dhe sugjerimet nga komisionet e tjera. Janë 3 komisione për dhënie mendimi, 2 prej tyre i kanë dhënë mendimet, komentet, 1 jo, Komisioni i Integrimit, por pra ne nuk është korrekte që t'i votojmë nenet sot, por diskutimin mund ta bëjmë, sepse na duhet për shembull edhe mendimi i ministrisë që nuk është shprehur ende me shkrim,
lidhur me komentet dhe sugjerimet e komisioneve të tjera apo të pyetjeve që mund të kemi secili prej nesh gjatë neneve. Kështu që do kalojmë me shqyrtimin aq nene sa do të mundin, brenda orës 11, që është edhe deadline afati jon për të mbyllur këtë mbledhje, sepse fillon mbledhja tjetër, dhe në mbledhjen e radhës do të bëjmë miratimin. Për ato çështje që jemi dakordsuar, do të kalojmë më shpejt, për të tjera do ndalin më gjatë. Pra, për nenin 1 nuk kemi komente, neni 2, për nenin 2 shërbimet kanë një vërejtje, në pikën 2 të nenit 2, të cilësohet për cilën hapësira ajrore bëhet fjalë. Pra pika 2 po e lexoj, përdorimi i hapësirës ajrore është i lirë, për sa kohë nuk është i kufizuar nga legjislacioni kombëtar shqiptar dhe marrëveshjet ndërkombëtare të zbatueshme në Republikën e Shqipërisë. Zoti Shkreli, ju duket se do të marrë në konsiderat pra vërejtja që bëjnë shërbimet për cilësimin e hapësirës ajrore. Për cilën hapësirë ajrore bëhet fjalë. Tere bëhet fjalë për hapësirën tonë ajrore, në këtë rast, flitet për përdorimin e hapësirës ajrore. Jemi në kuadrin po themi, doktrinës po i quaj unë këtu, të hapësirës lirë europiane, ajrore, ku neve kemi aderuar me këtë gjë dhe jemi në të njëjtat kondicione pariteti si vendet e tjera sa i përkon përdorimit të hapësirës ajrore. Këtu me të drejtë, neve kemi përcaktuar, do vëmë fjalën shqiptare, pra pika 2 do thuhet përdorimi i hapësirës ajrore shqiptare. Është i lirë për sa kohë e tjera tjera. Kështu që këtu përcaktohet për cilën hapësirë ajrore flitet. Faleminderit. Atëherë po e mbajmë shënim që mund ta miratojmë, ta votojmë pra me modifikimin e shtesën përdorimi i hapësirës ajrore shqiptare ose të Republikës së Shqipërisë. Pika 3, për pikën 3 kemi apo s'kemi vërejtje? Kemi pra shfaqet. Pika 3. Po, pikën 3 s'kemi vërejtje, kalojmë te neni 3. Neni 3. Për neni 3, unë po lexoj vërejtjet e shërbimeve të komisionit tonë dhe komisionit të ligjeve. Në pikën 1, shpreha ose që janë ndryshe të lidhura me aviacionin nuk ka kuptim. Të riformulohet në mënyrën e duhur ose të hiqet. Pra, pika 1, në pikën 3 të nenit 3, thuhet, nëse ligji i brendshëm i një shteti të huaj në përputhje me drejtën ndërkombëtare publike merr efekte ekstraterritoriale dhe u referohet çështjeve të cilat rregullohen sipas pikës 2 të nenit 1 të këtij kodi, ose që janë ndryshe të lidhura me aviacionin, pra kjo shpreha ose që janë ndryshe të lidhura me aviacionin, na duket jo korrekte. Mbase duhet të hequr fare ose duhet të riformulohet. Si mendoni zoti Shkreli? E kemi hequr dhe e kemi riformuluar. Po? Dhe është bërë, domethënë, nëse ligji i brendshëm i një shteti të huaj në përputhje me drejtën ndërkombëtare publike merr efekte ekstraterritoriale dhe u referohet çështjeve që rregullohen sipas pikës 2 në nenit 2 të këtij kodi, ky ligj do të zbatohet në territorin e Republikës së Shqipërisë vetëm për aq sa nuk është në kundërshtim me legjislacionin shqiptar në fuqi. Pra është pranuar dhe është rregulluar. Dakor, faleminderit. Komisioni i ligjeve ka këtë koment në pikën 3, referenca sipas nenit 2 të nenit, sipas pikës 2 të nenit 1 të korrigjohet dhe të bëhet sipas pikës 2 të nenit 2. Sa ju dëgjova, zoti Shkreli, ju e keni reflektuar edhe këtë vërejtje, kështu që jemi në rregull. Kalojmë te neni 4. Pikën 4, po s'kam koment. Ime ende të neni 3, pika 4. Komisioni i vendel prodhuese. Shërbimet e komisionit propozojnë që të hiqet shpreha në përputhje me konventin e Chicagos. Pika e fundit e neni 3. Pse?
Pra, ideja është që nuk është e nevojshme të vendosim referenca në legjislacionin tonë për konventa ndërkombëtare, të cilat janë ratifikuar dhe nuk ka nevojë të referohen në kod. Është vendimi i shërbimeve të Komisionit. Zoti Shkreli, keni ndonjë alternativë apo? Unë, do më thëmë, me qenë se ky është një teknikalitet, do doja të dëgjonim Edlirën si e mendon ajo. Duhet hequr në përputhje me konventon e Chicagos dhe duhet bërë që dispozitat e kodit nuk zbatohen për avionet shtetërore e tjera, apo duhet lënë ky specifikim, do më thëmë nuk jam gjendje ta them nevojshmërinë e specifikimit, po themi, të mirëfillt. Ndoshta zonja Edlira mund të na jap një mendim më të thelluar. Zonja Kraja, ju lutem. Po patjetër. Se të mund të aktivizoni videon. Po, aktivizuar Korrekt. Besoj që kjo është më shumë një teknikalitet dhe nuk është se prish ndonjë punë në seri apo ikën. Çështja është që kur ne kemi këto auditet ndërkombëtare, veçanërisht në organizata ndërkombëtare e aviacionit civil, ICAO, e cila auditon përputhshmërinë e legjislacionit tonë me standardet e saj. Në momentin që ne në legjislacionin tonë përmendim referencën në konventon e Chicagos, vërtetojmë që parashikimet e ligjit tonë janë me konventon e Chicagos, pavarësisht se ne kemi aderuar në organizatën ndërkombëtare të aviacionit civil dhe këto do ta shikoni edhe për gjatë kodit, edhe për marrëveshjen shumëpalëshe. Dhe kam parë që ka komente nga komisioni juaj që nuk ka nevojë që të përmendet, ndërkohë që e vetmja arsye për cilën është vendosur është që ne të demonstrojmë përpara auditeve ndërkombëtare që dispozitat e kodit janë në përputhshmëri të plotë me kërkesat e tyre. Me pak fjalë në procesin e auditut. Nuk u dëgjova zoti Shkreli. Duke përmbledhur me pak fjalë, kjo është një specifikim i cili na ndihmon ne në procesin e auditit raport me ndërkombëtarët. Domethënë kjo ka qenë, nuk ka efekt tjetër në nivel kodi. Zoti Beqa ka një pyetje? Për falni, zonjusha ose zonja Kraja, çfarë profesioni keni? Jurist e jeni? Po. Po mund të thoni ju që s'ka edhe sikur tjetë edhe sikur mos tjetë që neni s'prish punë? Po. E thënë përgjegjësi të plotë. Në një nen ligji që si tjetë si të mos tjetë nuk prish punë? Po, nuk prish punë. Është thjesht për të sqaruar. Domethënë profesionistët e aviacionit sigurisht që kuptojnë. Jo, nuk ka rëndësi fare për mbajtja, rasti konkret. Për çfarë i bëni nenet ju? Për çfarë shtoni fjalin nenet nëse prishin apo nuk prishin punë? Me çfarë logjike ndërtoni formulimin juridik të aktit? Sapo e shpjegova arsyen për të cilën është vendosur ky parashikim në konventin e Chicagos. Sepse dhe nëse nuk është, në momentin që ne do të kemi auditin e ICAO, se do të kemi gjëra tepër të ligj. Jo, nuk është e tepërt, ajo thjeshton punën dhe jep garanci, por kjo nuk do të thotë që duke u hequr që aty neve nuk e kemi standardin sipas ICAO-s. O zonjë, po flas për parimin, nuk po flas për tekstin konkret. Po për këtë tekst konkret është më mirë që të flasim, sepse nuk është ligji i zbatueshëm, nëse ju thoni është apo s'është. Dhe se pastaj kjo përmendon në lojë avokatrish. Jo, nuk krijon asnjë lloj konfuzioni. Në ratë që keni ju, bëni atë pyetjen e famshme, më thuaj kush është klienti. Nuk ndërtohen ligjet kështu. Do të shkeli u lutem. Ndryri politikistë nuk mund vazhdoj kështu kjo gjë. Okej, unë prandaj thash që unë individualisht nuk jam gjendje të futem në këtë teknikalitet, por sqarova që termi në përputhje me konventin e Chicagos është një specifikim i mëtejshëm e cila i shërben auditit të aviacionit civil në mënyrë që, si thosh, mos jepen shpjegime të mëtejshme për një gjë që është obvioze. Nuk është diçka që domosdoshmërisht duhet rri në këtë kod, por duke nisur nga shpjegimi i zonjës Kraja, nuk i krijon asnjë problem kodit
përveç këtij komoditetit që i krijon aviacioni civil. Kam idenë që zonja Karaja me këtë sens e tha që edhe në qoftë se nuk është një mangësi e kodit, por të qëndruarit e termit këtu ndihmon në audit. Kjo është natyrisht është në diskrecionin tuaj të bëni pyetje dhe ta sqaroni nëse termi duhet apo jo të rri. Mbas shpjegimeve të zonjës Kraja, juve mund të bani qëndrimin si komision. Faleminderit. Për mbajtjen konkrete të nenit. Po flas për frymën e diskutimit. Në një nen apo një nen tjetër, nuk mund të themi si tjetë, si të mos tjetë, nuk prish punë. Nuk hartohen kështu ligjet, as nuk miratohen kështu ligjet. O, ju e dini, ju e propozoni, duhet apo s'duhet? Se çfarë bëjmë ne me votë e dim ne. Përderisa e kemi vënë aty, tregon që neve mendojmë që duhet qëndroj termi. Faleminderit. Vazhdo me nenin 4, kjo pikë e kemi shënimin në tabelë që do të votohet me propozimin e heqjes së këto fjalësh në përputhje me konventin e Chicagos, në rast se do të votoj kështu komisioni, do të hiqet. Neni 4, trafiku ajror në hapësirën ajrore të Republikës së Shqipërisë. Nga komisioni kemi një mbërthje, fjalët në përputhje me dispozitat e këtij kodi të hiqen pasi shkronja B bie, shkronja B citoj avionët shtetëror në Republikën e Shqipërisë, bien kundërshtim me nenin 4, me pikën 4 të nenit 3, sipas së cilës dispozitat e këtij kodi nuk zbatohen për avionët shtetëror. Ose shkronja B të dalë pikë më vetë. Edlira, si mendoni? Dispozitat e këtij kodi nuk zbatohen për avionët shtetëror, por ndërkohë ky parashikim tregon që hapësira ajrore është e hapur edhe për avionët shtetëror. Dhe ky është një nga rastet kur kodi vet parashikon përdorimin e hapësirës ajrore nga avionët shtetëror, por rregullat që ka kodi nuk zbatohen. Ky është sqarimi. Nuk zbatohen për avionët shtetëror. Avionët shtetëror kanë rregulla të veçanta që rregullohen me legjislacion të veçantë, ose duhet rregullohen nëse s'ka. Pra, neni I referohet vetëm përdorimit të hapësirës ajrore. Në rast se heqim të fjalësh në përputhje me dispozitat e këtij kodi, të bëhet pak më e qartë dhe mos jetë interpretueshme. Ju si mendoni? Ka ndonjë problem? Jo, nuk ka ndonjë problem. Okej. Atëherë, kur të votojmë me herën tjetër, do të votojmë propozimin e ndryshuar pa të fjalëshin. Kalojmë te neni 5, është neni I përkufizimeve. Komisioni mendon se neni duhet të riformulohet, të plotësohet me përkufizimet e bëra në përnenet të tjera. Pra, gjatë neneve të tjera, kodi ka edhe disa përkufizime, pra fut disa përkufizime, të cilat duhet të jenë normalisht duhet të dalin te neni 5, pra duhet të përfshihen te përkufizimet e neni 5 dhe jo të shtohen në për të, pra në për nenet e projektit. Nuk da them tani konkretisht se nuk I kam shëndimet. Qatë nene. Sepse janë nen pas neni, pra në çdo nen atje ku ka kushtohet një përkufizim I ri, ne kemi bërë shënimin në matricë dhe do duhet që të gjitha ato shënime të integrohen te neni 5. Kështu që zonja Kraja do t'ju lutesha që I hidhni një sy tjetër të tabelës, pa e paraqykuar, se mbase e keni kryer, dhe ka përkufizime në përnenet ndryshme të projektligjit të integrohen te neni 5. Në mënyrë që në mbledhjen tjetër të kemi një nen 5 integral me gjitha përkufizimet që ky kod përcakton. Edhe Komisioni Ligjeve ka rekomanduar të njëjtën gjë. Dakor? Po, dakord. E kemi marrë në konsiderat një gjë të tillë edhe diskutimet më parshme, pra krijimin e këtij leksikoni të nenit 5, në mënyrë që të bëjmë një përqendrim të shpjegimit terminologjik vetëm në një nen të caktuar.
për tek neni përkatës dhe të mos e shpërndajmë sipas kapitujve. Kalojmë te neni 6, te neni 6 kemi nga Komisioni 1 vrejtje, në pikën 1 të neni 6, shpreha në përputhje me këtë kod zëvendësohet me shprehjen në fushën e aviacionit civil. Pra, pika 1 është autoritetet përgjegjëse në përputhje me këtë kod janë si më poshtë vjon. Ne themi të bëhet autoritetet përgjegjëse në fushën e aviacionit civil janë si më poshtë vjon. Si mendoni? Do të shkreli zonja Kraja. Zonja Kraja do preferoja përgjigjen. Okej, unë dua të di në fakt kush është arsyeja që duhet të hequr fjala në përputhje me këtë kod dhe duhet vendosur në fushën e aviacionit civil. Që të mund t'ju them që okej, jemi dakord edhe me këtë propozim tuaj. Parimisht të dyja janë okej. Po duke thënë në përputhje me këtë kod, jemi më të saktë dhe më konciz, sepse i referohemi vetëm parashikimeve të kodit dhe akteve nënligjore që sigurisht do dalin zbatim të kodit. Ndërsa fusha e aviacionit civil është shumë e gjerë. Megjithatë, nëse keni argumentat tuaja, mund të diskutojmë. Kam argumentat e shëriut komisionit që për teknikë legislative më thonë që nuk shndron të thuhet në përputhje me këtë kod. Pra autoritetet përgjegjëse në përputhje me këtë kod. Duhet specifikuar autoritetet përgjegjëse të cilës fushë, të cilës fushë. Okej, ju e dini, fusha nuk është çështja te këto fjalësh në përputhje me këtë kod, çështja është që kur flasim për autoritetet përgjegjëse, duhet të përcaktuar edhe fushat e tyre. Më pas, në përputhje me këtë kod apo jo, nuk shikoj. Pra, autoritetet përgjegjëse në fushën e aviacionit civil. Dakord, por duhet marrim parasysh që këtu në këtë kod janë edhe autoritetet përgjegjëse që nuk lidhen direkt me fushën e aviacionit civil, por lidhen indirekt, siç janë policia, autoritetet e rendit publik apo autoritetet e çështjeve të mjedisit apo autoritetet e mbrojtjes. Kështu që neni 6 cilave autoritetet përgjegjëse ju referohet. Të duam specifikojmë. Okej, për mua është e qartë, por nëse ju doni stoni edhe këtë shprehje, ne ju e thatë vetë që kodi ju referohet autoritetet përgjegjëse të fushave dhe nën fushave të ndryshme. Prandaj është e nevojshme që në një net specifik siç është neni 6, kur flas për autoritetet përgjegjëse të specifikojmë fushën. Po, kur flasim për autoritetet përgjegjëse, ne kuptojmë që kush e merr përgjegjësinë për detyrimet që ka ky kod. Kështu që patjetër që fusha është aviacioni civil. Megjithatë, nuk ka asnjë lloj problemi nëse e shtojmë këto top fjalësh. Që është më sakt edhe jemi më edhe të precizuar në qoftë se pranojmë sugjerimin nga Komisioni Veprimtaritë Prodhuese, pra në pikën 1 shpreha të bëhet në fushën e aviacionit civil. Në këtë pikpamje do të jemi edhe më lënia e hapur, kështu mund të krijoj debate. Këtu gjithsesi edhe autoritetet e tjera, ja policia, mbështetëtash, janë të specifikuara brenda kodit kur interveprojnë ose jo. Kështu që, okay, perfekt. Do të bëjmë kështu. Zoti Beqaj ka kërkuar fjalën. Do të shkeli. Kam përshtypjen që është nevoja të bëhet një lloj homogenizimi i termave që ne kuptojmë gjithë gjë, po duke qenë se i shprehim ndryshe, mund të krijojë një nuancë. Kodi ka end operator sipërmarrës. Do shta mos duhet të gjeni ju e dini më mirë, dakordsinë që t'jemi më homogen në termin të shënjeshtojmë atë që mund të jetë më i sakti. Ente, për shembull.
E kuptoj shqetësimin tuaj. Është realisht një teknikalitet në kuptimin e mirë të fjalës që do doja ta dëgjoja nga zonja Kraja, sepse bën logjik një specifikim i kësaj natyre dhe një homogenizim në mund të ketë luhatje të termit, herë end, herë autoritete, herë po themi zonja Kraja mund të na ndriçojë në lidhje me këtë, domethënë se nuk jam shumë i qartë edhe për në këtë rast do të ishte më saktë autoritete të ndryshme apo do të ishte enti apo Autoritetet në fakt përcaktohen në pikën 1 të këtij neni, kështu që nuk krijojnë konfuzion me entet, ndërsa fjala ent është përdorur për të përmbledhur të gjithë ofruesit e shërbimeve në fushën e aviacionit civil. Domethënë mund të përdorim ofruesit që ofrojnë shërbime në përputhje me këtë kod janë edhe këto pikat që kemi poshtë, ose mund të përdorim fjalën entet për të mos përsëritur fjalën ofruesit që ofrojnë shërbime në fushën e aviacionit civil dhe bëhet disa herë përsëritja ofruesit që ofrojnë. Është thjesht gjetje e një sinonimi, fjalë sinonim. Se mund tjetë edhe entitetet në këtë rast, që do të ishte një term akoma më mirë sa enti. Megjithatë, këtë pikë po e mbajmë shënim të bëjmë një diskutim internos, meqense ne do mbledhemi prapë për këtë dhe të shohim si do ta homogenizojmë. Në eksperiencë, përgjithsisht fjala ent përdoret për gjëra që janë publike ose shtetërore. Entitet është tjetër gjë. Po fjala ent në praktik, si për marrë operator është e tjetër. Unë nuk di tjetë një ent privat. Megjithatë, po them nisem nga praktika. E thash, mund përdoret dhe fjala entitet, por nuk du të marrim një vendim shumë të shpejt në këtë moment, kështu që do ta diskutojmë me zonjën Kraja dhe me ekspertët e tjerë që të arrijmë një përfundim të arsyetuar për t'ja u thënë në momentin që do kemi mbledhjen tjetër. Jam shumë dakord. Përdorim termin subjekt, edhe është shumë gjenerik, edhe shumë gjithëpërfshirës. Ju lutem sqaroni ose unifikoni temi termat. Nuk besoj se na duhet përdorim sinonime vetëm për të mos krijuar aliteracione në fjali. Sepse sinonimet përdoren në ligj mendohet që kanë nuanca ndryshme, nuk mirë kuptohet përdorimi i sinonimit në një fjali. Këtu kemi edhe fjalën ent, edhe entitet, edhe operator. Mbretja e zotit Beqaj vlen të merret shumë në konsiderat, sepse edhe unë e them nga praktika, jo nga terminologjia e legislacionit, nuk di të ketë ente private. Nuk e përdorin fjalën ent për organizma private. Ndërkohë, edhe fjalën entitet e keni përdorur te pika ç e nenit 6, pra dhe pika e fundit e nenit 6. Edhe një profan kur e lexon mendon që ent duhet të jetë diçka dhe entitet duhet të jetë diçka tjetër. Kështu që ju lutem rishikoheni terminologjinë e këtij neni në tërësi. Kalojmë te neni 7. Neni 7 për fjalë për kompetencat e ministrit. Mbretja e komisionit është në pikën 1, fjalët cakton kuadrin e politikës përgjithshme të aviacionit civil dhe të hiqen, pasi kjo është shkronja A e pikës 2. Pra pika 1, në variantin e Këshillit të Ministrave është ministri cakton kuadrin e politikës përgjithshme të aviacionit civil dhe është autoriteti më i lartë në fushën e aviacionit civil. Ndërkohë që pika A e pikës 2, në pika A e pikës 2, thot ministri është përgjegjës për hartimin e politikave të aviacionit civil në Republikën e Shqipërisë. Pra kemi përsëritje. Në dy fjali po thuaj njëra pas tjetrës. Kjo është mbretja e parë, mbretja e dytë është përmbajtja e pikës 3 nuk është e qartë.
mund të hiqet, nuk sjell një vlerë të shtuar në dispozit. Detyrimi e drejta e ministrave të tjerë për të rregullore duhet të shprehet në mënyrë përkatëse të kodit. Po e lexoj pikën 3, siç është në variantën e Këshillit të Ministrave. Pika 2 e këtij neni nuk kufizon fuqinë e ministrave të tjerë për të nxjerrë miratuar rregullore sikurse parashikohet në kod. Kjo është pa qartë. Ndërsa mbretja tjetër është për pikën 4, e cila duket e tepërt për shkak se është e drejtë dhe detyrë e ministrit të këshillohet me Ministrinë të Linjës dhe Institucione. Pra, pika 4 thotë në përmbushjen e këtyre funksioneve, ministri këshillohet me Ministritë e Funksioneve të tjera e sipas rastit me partë e interesuara. Kjo nuk meriton, pra nuk ka vlerën e citimit në kod, ose e riteksimit në kod, të njëjtë drejtë që ministri e ka me kushtetut. Si institucion kushtetues ka të drejtën dhe detyrimin të këshillohet dhe të marrë në konsiderat edhe opinionet e parëve të tjera. Pra, nuk na duket se duhet të jetë në kod. Gjithsesi, zonja Kraja, urdhroni, fjala për ju. Për komentin e parë jam dakord, sepse vërtet është përsëritje. Ndërsa për komentin e dytë, ne kemi vënë posaçërisht këtë, sepse siç u thash më poshtë në kod do të shikoni që ka përfshirje të ministrave të tjerë, siç është rasti i Mjedisit, që në mënyrë të përbashkët me ministrin e transportit nxjerrin rregullat për Mjedisin, apo në rastin kur duhet të ndërveprojë ministri i mbrojtjes me ministrin e infrastrukturës, apo rastet kur ministri i brendshëm përsëri me ministrin e infrastrukturës miratojnë programin e trajnimeve të sigurisë në aviacionin civil dhe për të hequr çdo lloj keq kuptimi që parashikimi për nxjerrjen e akteve në ligjore për ministrin e infrastrukturës mund të nënkuptojë që vetëm ai e rregullon fushën e aviacionit civil, kemi vënë këtë parashikim, që është më shumë sqarues. Do të sugjeroja të konsultoni ligjin 9000 të Këshillit të Ministrave, sepse mbase në ligjin e Këshillit të Ministrave, Zoti kryetar. më falni, sapo erdhe me shpatë në dorë të dëgjuesit. Në këtë ligj besoj janë të përcaktuara të drejtat edhe mënyrat se si ministrat bashkëpunojnë, nxjerrin udhëzime të përbashkëta, urdhra të përbashkëta të tjera. Pra, dua të insistoj, por nëse e gjeni mbas këtij konsultimi me të ligj, e gjeni të panevojshme ricitimin në kod, atëherë më mirë është ta zhveshim kodin nga përsëritjet. Në rast se ju insistoni që duhet të qëndrojë në kod, atëherë kur ta votojmë herën tjetër e rimarrim në konsiderat. Dakor? Mund të them diçka? Zoti kryetar, mund të shoj diçka? Po zoti Shkreti. Po një, nuk duhet, ndoshta duhet i fikin ata pjesëtarët e tjerë. Atëre, përsa i përket edhe pikës, po themi, pikës 3 apo pikës 4, të cilat mund të duket që edhe mund të hiqen sepse nuk specifikojnë në gjë shtesë. Këtu nuk, domethënë këto kanë qenë edhe te kodi ekzistues, pra nuk është janë pika 3 dhe janë bërë. Domethënë si thua një pjesë se këtyre janë marrë në kodin ekzistues dhe është parë e panevojshme të hiqen apo të ndryshohen, pra nuk kemi të bëjmë një ndryshim. Qofse ju mendoni që duhet hequr, ne edhe mund të heqim në këtë pikpamje, sepse por duhet të theksojmë që pavarësisht shtesave, baza kodit ekzistues është ruajtur. Përsa i përket pikës parë që thamë që cakton kuadrin e politikës, ku u shpreh dhe zonja Kraja, mendoj që mund të mos e heqim atë pjesë, sepse është shumë e rëndësishme se aty përcaktohen detyrat e ministrit, i cili është autoriteti përgjegjës ose të themi kryesori në lidhje me këtë fushë. Dhe do donim që të bëj ministri cakton kuadrin e politikës së përgjithshme të aviacionit civil. Dhe pika pas e vazhdon. Pra ka të bëjë me politika dhe prioritetet e përcaktuara në dokumentat strategjike, sikurse strategjia sektoriale e transportit e tjerë. Ndërsa hartimi politikave të aviacionit civil, sipas pikës 2A, ka të bëjë me aktet ligjore që nxjerr ministri. Për këtë motiv do doja të mos e hiqnim, pavarësisht se duket si redondancë, sigurisht diçka
obvioze që kuptohet edhe. Faleminderit. Zoti kryetar. Faleminderit zoti Shkreli. Zoti Gjuzi, ku jeni se vetëm zërin ju dëgjoj. Okej, zoti kryetar, para njëherë të falenderoj që jemi së bashku. Lutem aktivizoni video zoti Gjuzi. Po kryetar, më thuaj, dëgjon. Aktivizoni videon. Audio është okay, video nuk 30 sekonda sa të marr teknikët që kam me vete tani se nuk duhet ngarku me përgjegjësi, po të njoftoj në mëngjes që duhet të jemi në komision në orën 9. Përse jo procedurë kjo Jo, ka 2 ditë që është shpërndar njoftimi në rrugë elektronike. Ju keni dhe staf, punoni me staf të qërë, zoti Gjuzi, duhet të kishë njoftimi. Tjetër, faleminderit. Deklarata si fillim është politike pavarësisht se jemi në komision. Dje, kryetari i kuvendit ka vazhduar të fyej duke thënë që Gjuzi është i smur. I bëj ftesë kryetarit të kuvendit të ketë kujdes me të paktën deputetin konservator Kujtim Gjuzi. Nëse do ta vazhdoj këtë, do të inicoj të gjithë ta braktisin parlamentit gjithë dhe pastaj do të mbikej se do të bëjmë edhe ne si ata të Beglanës. Në këtë koncept, kryetari i kuvendit duhet të jetë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm. Kjo ishte si moment i parë. Faleminderit zoti kryetar dhe do të jem në ndjekje të komisionit. Jam në linjë, okay? Do të jem dhe me kamera pas disa minuta. Faleminderit. Okej, faleminderit zoti Gjuzi. Kalojmë te pika pika 3 në 7, zonja Kraja. Pika 4. Pika 4, më falni. Po, për pikën 4 do isha dakord edhe po t'i referoheshim aktit që sugjeruat dhe ju për konsultim. Ndërsa për pikën 3 pastaj mbetet për ta diskutuar. Për pika 4 edhe mund t'ishet detyrimi i ministrave për të konsultuar, dihet që është. Ndërsa Komisioni Ligjit ka një koment në fjalën e parë, fjala cakton të zëvendësohet me fjalën përcakton. Ne kemi që fare. Po, por kjo bie brenda ato fjalëshit për të cilin ram dakord të hiqet. Pra, bëhet fjalën e parë në 7, ministri cakton kuadrin e politikës së përgjithshme të aviacionit civil. Komisioni Ligjeve sugjeron të përdoret folja përcakton, ndërsa ne ram dakord ta heqim fare, kështu që bëhet irrelevant komenti i Komisionit të Ligjeve. Unë sugjerova që nuk duhej hequr kjo pikë, nuk e di nëse ishte fonia në rregull, sepse po e përsëris edhe një herë, fjalët ministri cakton kuadrin e politikës, në rastin konkret po themi ministri përcakton kuadrin e politikës përgjithshme të aviacionit civil dhe vazhdon fraza. Kjo ka të bëjë me politikat dhe me prioritetet e përcaktuara në dokumenta strategjik, si strategjia sektoriale e transportit e tjerë, prandaj është e rëndësishme të ta lëmë. Ndërsa zoti Shkreli, po pra pikërisht. Ne propozuam të hiqet për shkak se përsëritet te 9 pika A e pikës 2. Ku thuhet ministri është përgjegjës për hartimin e politikave të aviacionit civil në Republikën e Shqipërisë. Apo ju mendoni që është një gjë tjetër përcaktimi dhe një gjë tjetër hartimi? Po, janë dy gjëra të ndryshme, nuk është e njëjta gjë me këtë rast. Trajtoni kush është me ndryshimi? Në pikën 2 flitet për hartimin e politikave të aviacionit civil. Ndërsa ne po flasim këtu për kuadrin e politikës përgjithshme të avionit civil, e cila ka të bëjë me prioritetet e përcaktuara në dokumenta strategjik tek ne. Pra, me gjëra sektoriale, sikurse është po themi politikat e transportit e tjera, që janë brenda kuadrit të ministrisë. Duket sikur është e njëjta gjë, por janë dy rrafshe të ndryshme. Tek njëra flitet për politikën makro, kurse për tjetrën flitet duke u bazuar dokumentat strategjik sektorial. Megjithatë, si ta mendoni dhe ju, unë mendoj që kjo nuk prish punë, po ta lëmë siç është, duke bërë rregullimin që propozon Komisioni i Ligjeve. Dakor, do ta votojmë herën tjetër të dy propozimet, me edhe pa. Okej.
Atëherë kalojmë te neni 8, Autoriteti i Aviacionit Civil. Tu kemi disa komente nga Komisioni Veprimtaritë Prodhuese dhe një koment nga Komisioni Ligjeve. Konkretisht, pika 3 dhe 4 janë mbivendosje të njëra tjetrës, mendon komisioni ynë. Pika 3, po i lexoj. Autoriteti i Aviacionit Civil është përgjegjës për ushtrimin e funksioneve dhe zbatimin e detyrimeve të përcaktuara në kod dhe në akte të tjera dalla në zbatim të tij. Pika 4 thotë Autoriteti i Aviacionit Civil ushtron funksionet e autoritetit kombëtar për rregullimin dhe mbikëqyrjen e gjitha veprimeve në fushën e transportit ajror në përputhje me këtë kod e detyrimeve ndërkombëtare. Duke si përsëritje njëra tjetrës, apo e kemi kuptuar gabim? Mundet? Ne kemi paraqitur riformulimin, nuk e din nëse keni ju aty, ku themi kenenitet Autoriteti i Aviacionit Civil. Pika 1, Autoriteti i Aviacionit Civil në vijim AC është ent publik jo buxhetor në varësitë ministrit. Pika 2, Aviacioni Civil ushtron funksionet e autoritetit kombëtar për rregullimin dhe mbikëqyrjen e gjithë veprimtarive në fushën e aviacionit transportit ajror, në fushën e transportit ajror, në përputhje me këtë kod dhe akte të tjera ligjore të dalë në zbatim të tij dhe në përputhje me detyrimet ndërkombëtare. Pika 3, tani ku ndaluam, mënyra e organizimit dhe funksionit të aviacionit përcaktohen me ligj të veçantë. Pra mundet ta bëjmë më të thukët këtë. Sikurse te 4, po ashtu e kemi më specifikuar. Ligji për organizimin dhe funksionimin e aviacionit civil përcakton dhe procedurat dhe legjislacionin e aplikueshëm për refuzimin, pezullimin dhe revokimin e licencave, lejeve, autorizimeve dhe certifikatave. Legjislacionin e aplikueshëm në rastin e ankimimit të vendimeve të aviacionit civil, rojet e tarifave dhe shërbimeve që ofron AAC, mënyrën e llogaritjes tyre, mënyrën e administrimit të ardhurat të realizuar për tyre, si dhe rastet e përjashtimit nga zbatimi i rregullave në fuqi dhe masat për ruajtjen e nivelit të sigurisë në këto raste. Besoj që jemi dakord me këtë formulim? Po, jemi dakord me këtë. Zoja Kraja, jeni dakord me këtë riformulim të nenit? Ndoshta duhet ta diskutojmë pak së brendshmi këtë pikën 4 dhe pastaj mund t'ju jap një përgjigje ndoshta mbledhjen tjetër në drejtim të legjislacionit për licencimin, sepse krijon pak konfuzion, sepse legjislacioni për lëshimin e licencave, pezullimin, revokimin e tjerë është i parashikuar dhe në kodin ajror. Edhe duke e kanalizuar vetëm tek ligji funksional i autoritetit, kam përshtypjen që nuk jemi shumë korrekt, por do ta diskutojmë që të bëjmë një formulim sa më të saktë, mendoj. Dakor, atëherë ju lutem herën tjetër në paraqesni edhe me shkrim para mbledhjes, riformulimin e këtij neni sipas edhe përgjigjes që mund keni mbi ato që lexohet sot shkreli. Organizimi i hapësirës ajrore. Këtu kemi një vërejtje për pikën 3, e cila parashikon që detyrat e komitetit caktohen me urdhër të 2 ministrave, ndërkohë detyrat duhet caktohen me ligj, mendimi jon. Pra pika 3 thot organizimi, detyrat dhe funksionimi i komitetit, si dhe rregullimi për koordinimin, si dhe rregullat për koordinimin dhe bashkëpunimin për organizimin e hapësirës ajrore, përcaktohen me urdhër të përbashkët të ministrit dhe ministrit përgjegjës për mbrojtjen. Komenti ynë është që detyrat duhet caktohen me ligj. Si mendoni? Kjo është shumë teknike, nuk e di nëse duhet me ligj megjithatë. Zoja Kraja, çfarë mendimi keni ju për këtë? Duke qenë se detyrat e Komitetit Politikave të Menaxhimit të Hapësirës Ajrore janë në fakt transpozim dhe në harmoni me ndryshimet e legjislacionit evropian, dhe ato janë në zhvillim të vazhdueshëm në kuadër të iniciativave të Bashkimit Evropian për përdorimin fleksibël të hapësirës ajrore,
është menduar që përcaktimi këtyre detyrave në aktin ligjor na jep më shumë fleksibilitet për të bërë ndryshimet e nevojshme rast pas rasti, ndërsa duke i sankcionuar në kod i kufizojmë aty dhe nuk kemi mundësi të bëjmë transpozimet e nevojshme sipas ndryshimeve që do të ketë legjislacioni evropian apo kërkesat që do të ketë Bashkimi Evropian në kuadër të kësaj iniciative, përdorimit fleksibël të hapësirës ajrore. Duke pas parasysh që ndryshimi në kod është jashtëzakonisht vështirë. Kështu që ky është motivi që është shënuar në këtë formë. Të shkreli edhe një herë, ju lutem, se nuk e dëgjuam. Funksion të kësaj që tha dhe zonja Kraja, për ruajtjen e fleksibilitetit, kemi parasysh që ne jemi duke miratuar një kod dhe çdo ndryshim që më vonë do na kërkohet do të jetë shumë vështirë ndërhyra në kod. Pra mendoj që mund të rim versionit të shkruar. Mund të rim versionit të shkruar në projekt ligje kam fjalën. Pra, të mos kalojmë që detyrat të caktohen në ligj. Kjo do ta ngurësonte shumë. Në të vërtet kodet për këtë bëhen për të fiksuar në mënyrë jo aq lehtësisht të ndryshueshme disa gjëra. Dhe dinamizmi i legislacionit evropian prek edhe pika të tjera, anene të tjera të tineli. Me këtë logjik do duhet që pilinin gjitha me aktin ligjor apo me ligje. Gjithsesi rishqyrtojnë edhe një herë dhe kur ta votojmë herën e kaluar do ta kemi si proposim alternativ. Të paktën të thuhet që përcaktohen në një ligj, po jo me urdhër ministri. Se nga ligjit e urdhrit ministrit ka goxha diferencë. Gjithsesi zoti Beqa për këtë pikë ka një mendim. Ju një pyetje fillimisht, kush do ishte drejtuesi i këtij komitetit? Si, ne i vëmë rangut. Dëgjohem? Kush do i thonë këtë komitetit? Mund të përgjigjem unë? Po, ju lutem. Kush do? Aktualisht, ky është një detyrim i Bashkimit Evropian dhe ne kemi pasur kërkesë për tyre në mënyrë të vazhdueshme dhe nga ana pavarësisht se nuk kemi pasur të parashikuar në kodin ajror, aktualisht e kemi realizuar këtë detyrim nëpërmjet një urdhri të përbashkët të Ministrit të Mbrojtjes dhe Ministrit të Infrastrukturës, bazuar në marrëveshjen shumëpalëshe që kemi, e cila ka gjithë aktet e Bashkimit Evropian, të cilat ne duhet i transpozojmë. Dhe aktualisht ekziston ky komitet dhe komiteti ka në përbërjen e tij drejtorin ekzekutiv të Autoritetit të Aviacionit Civil, komandantin e forcave ajrore, drejtorin e përgjithshëm të politikave të transportit në ministri, shtabin e përgjithshëm etj. Dhe kryesohet nga drejtori ekzekutiv i Autoritetit të Aviacionit Civil, por që duke u nisur dhe nga funksionet që ka ky si komitet dhe kryetari nuk ka ishte merr vendime që është i pari ndër të barabartëve të themi, ka më shumë rolin koordinues. Por aktualisht ekziston dhe funksionon një komitet i tillë. Me detyra po. Nëse është kështu, unë do sugjeroja që e ka pagrin konsultativ ta shkruajmë aty. Në nen, edhe përbërja mund të jetë. Por nëse në të ardhmen për shembull rezulton nevoja që për shkak të situatave në përbërjen e këtij komisioni, në këtij bordi, këtij komiteti të futet edhe një institucion tjetër që ne nuk kemi futur në kodin ajror. Pra e kufizojmë nëse edhe një herë lutem. Ta mendojmë tash kush mund të jetë ta fusim. Nuk e parashikojmë dot, sepse na ka ndodhur e njëjta gjë për shembull me Komitetin e Sigurisë në Aviacionin Civil, kur na është dashur të fusim institucione të tjera të përfshira. Unë barakun kryesor e kam tek mandati. Nëse ky ka mandat detyrues për operator të caktuar, s'mund të jetë me urdhër ministri. Nëse ka këshillimor, dakor, ta specifikoj që është këshillimor. Edhe
Edhe diçka tjetër doja t'ju sqaroja që të gjithë anëtarët që bëjnë pjesë në këtë komitet nuk dalin përtej detyrave funksionale që ata kanë në ligjet e tyre funksionale. Qëllimi i komitetit është që këta të bashkohen dhe të ndërveprojnë ballë për ballë me njëri tjetrin. Pra nuk është se këta do kryejnë ndonjë funksion të ndryshëm nga funksionet që në fakt i kanë të përcaktuara me ligj. Dhe tek pika 2 thuhet për koordinimin e veprimeve brenda fushë veprimit të kompetencave të tyre, lidhur me përdorimin e hapësirës ajrore dhe kontrollin e zonave të sigurisë rreth aeroporteve civile, krijohet ky komitet. Dakor, u kriju komiteti, u mblodh nesër. Çfarë vendimi mund të marrë këtu? Atëherë, kemi objektivat. Një ilustrim. I ka në nivelin strategjik, sepse ato diskutime që bën komiteti i kanë në nivelin strategjik, pastaj vazhdon dhe zbatohen dhe rrjedhin në nivelin praktik. Ai komitet me ato figura që thatë ju nuk miraton strategjik. Nuk miraton strategjik. Jo, vendimet i kanë në nivel strategjik, nuk miraton strategjik. O zonjë, ma ilustro për shembull. Formulon politikat kombëtare për menaxhimin e hapësirës ajrore. Rivlerëson konkret. U mblodh pas nesër. Ka rendite, një gjë, kush mund tjetë ajo që ka rendite? Një gjë. Atëherë, klasifikimi i hapësirës ajrore duke marrë parasysh konceptet e përdorimit fleksibël, ndarjen e hapësirës ajrore. Po këto janë vendimet. Edhe një herë, ky komitet ekziston sot? Po. Trego çka ka marrë mbledhjen e parafundit. Për çfarë është mbledh edhe Atëherë unë kam që në mbledhjen e parafundit, por mund t'ja kaloj fjalën drejtorit të ofrimit të shërbimeve të lundrimit ajror që kemi këtu. Po them që ke qenë ti po hap arkivën se jo. Dakor, pra, nuk ka nevojë të hapim arkivën sepse kemi personin specialistin këtu që mund na japi informacion më të saktë në lidhje. Kështu që zoti Sula mund të flas. Zoti Sula, ju lutem. Përshëndetje. Aktivizoni dhe videon, ju lutem. Po. Përshëndetje atëre. Ky komitet fillimisht duhet të them që hapësira ajrore është konsideruar si një komoditet publik, që do të thotë që secilët palë të interesuara kanë të drejtë ta shfrytëzojnë, si palët ushtarake le të themi apo shtetërore, edhe palët civile. Për këtë arsye, meqense kodi ajror adreson shumicën e interesave civile, lind pyetja se si do të adresojnë interesat ushtarake militare apo ato të NATO-s bashkë marrëveshjeve që kemi ne me NATO-n, ose interesat të tjera që mund të ketë Komisioni Evropian për shfrytëzimin e hapësirës tonë ajrore në kuadrin e mbrojtjes së përbashkët. Prandaj është formuar ka dalë një rregullor e Komisionit Evropian, që është rregulloria 2150, që është transpozuar në rregulloren me urdhër të ministrit të mbrojtjes dhe ministrit të transportit bashkërisht, i cili mandaton atëherë autoritetet ushtarake që janë praktikisht forcat ajrore dhe autoritetet civile që është autoriteti i aviacionit civil të koordinojnë së bashku këto interesa për ta rregulluar hapësirën që ta akomodon interesat e përbashkëta të tyre. Praktikisht mbledhjen e fundit çfarë është miratuar? Bloku komitet është miratuar për shembull rregullat prioritare të fluturimeve. Për shembull, nëse në këtë moment në hapësirën ajrore kemi 30 avion që po fluturojnë, shqiptare, dhe lidh nevoja që NATO të kryejë një mision ushtarak ose një mision i kërkim shpëtimit për shkak të një aksidenti diku, atëherë qendra e kontrollit trafikut ajror i jep prioritet këtyre fluturimeve. Ky ka qenë një vendim. Një vendim tjetër ka qenë përcaktimi i zonave servitore të NATO-s. Në një volum caktuar të hapësirës ajrore, për shembull mbi Elbasan, në disa nivele është përcaktuar me koordinata ajrore se si mund të zhvillohet kjo lloj stërvitje pa ndërprerë ose pa shqetësuar trafikun komercial të mbikalimeve ose të faleminderit. Këto nuk kupton kjo. Faleminderit. Është totalisht një komitet teknik i cili operon brenda rregullave të miratuara ose nga kodi ose nga udhëzimet e ministrit të përkatës. Po. Atëherë zonja Kraja, këto dy ilustrime nuk janë vendime të nivelit strategjik. Janë vendime konkrete. Ajo zona që përdoret nga NATO në Elbasan ka koordinata gjeografike konkrete. Kështu që po të jetë kështu, se si funksionon ky komitet nuk mund të jetë me rregullore ministri. A me urdhë ç'a ishte? Duhet shkoj mbi një ministër. Nëse ligji aq më shumë kodi
që është me 84 vota, ju e vështirësi të paktën ta ngrejmë në nivelin e vendimit të Këshillit të Ministrave. Në fakt, propozimi fillestar ka qenë me vendim të Këshillit Ministrave, në fakt nga ne, por duke qenë se zgjidhja më e shpejt dhe më oportune ishte dhe ajo që kemi aktualisht është me urdhër të dy ministrave, e vazhduam për inerci dhe në kod ajror me urdhër të dy ministrave, por sigurisht që mund ta bëjmë me vendim të Këshillit Ministrave. Zoti kryetar, mund të bëjë një sqarim të fundit, lutem. Zoti kryetar. Zoti Gjuzi, falni. Tani, edhe mbas këtij diskutimi, debatit të fundit për planin, duket që është e nevojshme ta rishikojmë edhe një herë planin, zonja Kraja, zoti Shkreli, që riformulohet duke duke ndryshuar rasti ta gjykoni dhe gjykojmë ne pastaj në fund përcaktimin nga urdhër i përbashkët ministrit në vendim të Këshillit të Ministrave dhe rolin konsultativ të komitetit, mbase duhet cituar, duhet sqaruar në mend. Mundet përbërja do të ishte mirë që të ose përfaqësuar, institucione përfaqësuese. Pra përbërja institucionet të cilat përfaqësohen në këtë komitet të jenë të fiksuara në kod për mendimin tonë. Po të bëjmë ne me anë të votës, këtu do ishte mirë që të votoni mbi propozimin tuaj që merr në konsideratë edhe këto vërejtje. Jo, në fakt, duke u nisur edhe nga shpjegimet, nga pyetjet e zotit Beqa dhe nga shpjegimet që dha zonja Karaja, zoti Sula, mendoj që mund ta vendosim që tani që këto mund të bëhen, si thosh, ta zlitojmë nga vendimet e dy ministrave të linjës, mund bëhet edhe me VKM. Kështu që këtë pjesë mund ta marrim tani, nuk shoh diçka që mund të krijojë ndonjë gap në këtë gjë. Në fundit shikoni dhe mundësinë e përbërjes, atë përmendjes. Institucioneve që marrin pjesë në këtë komitet. Kalojmë te neni 10, programi shtetëror i sigurisë në operim. Edhe këtu kemi disa vërejtje nga shërbimit e komisionit. Neni 10 ka nevojë për riformulim dhe ne kemi dhënë një riformulim, propozim për një riformulim, për shkak se ka goxha vërejtje pothuajse për secilën prej pikave të këtij neni. Në pikën 1, për shembull, fjalët do të përpiqen do të paraqiten në programin, duhet zhvillësuar me bëhet sipas programit. Në pikën 3 shpreha do të përmbajë të paktën të zhvillësohet me fjalën përmban. Në pikën 4 të riformulohet si vijon, programi shtetëror i sigurisë në operim, bazohet në objektiva strategjike kombëtare në fushën e transportit ajror dhe specifikon nivelin e pranueshëm të performancës sigurisë në operim të synuar për të arritur gjatë kryerjes së aktiviteteve të aviacionit. Pika 5 është e tepërt, plani shoqëron programin apo del në zbatim të tij. Të hiqet dhe të bashkohet me pikën 6. Pika 6 riformulohet si vijon. Plani kombëtar për sigurinë e operimit hartohet nga AAC duke bazuar programin shtetëror të sigurisë në operim. Plani përmban rrezikët kryesore të identifikuara të cilat ndikojnë në fushën e aviacionit civil në vend, si dhe veprimet e nevojshme për minimizimin e tyre. Të gjitha këto vërejtje janë reflektuar në një formulim të ri që shërbimet e komisionit ton kanë bërë dhe atë e keni në tabelë. Para se të dëgjoj opinionin e ministrisë lidhur me këtë riformulim, në rast se jeni gati, zonja Gjermeni ka kërkuar fjalën. Zonja Gjermeni. Zonja Gjermeni, nuk dëgjojeni, ju lutem kontrolloni edhe një herë audion dhe përsërisni. Kryetar. Do të quzim falë se është fjala për relatorën. Zonja Gjermeni, nuk dëgjojeni, mbase duhet të hiqni kufjet dhe të përdorni audion e kompjuterit. Tani po. Isha një sugjerim për procedurë. Duke qenë se tabela me të gjitha sugjerimet nga Komisioni i Sigurisë, Komisioni i Ligjeve, Komisioni Veprimtaritë Prodhuese i ka shkuar ministrisë,
për të parë të gjitha nenet, edhe për të marrë në konsideratë ose jo. Mendoj që kjo punë duhet bërë nga Ministria dhe Shërbimi Ligjor i Komisionit, dhe këtu të vijmë me një variant të dakordsuar, sepse me 164 nene, kjo është një histori që nuk do të. Dhe ne nuk mund të hyjmë në detaje kaq të rëndësishme për çdo pikë dhe nën pikë me kolegët e Ministrisë edhe gjithë deputetët e Komisionit. Unë sugjeroj që të jetë një punë që bëhet nga Nuk dëgjoj. Ministria dhe Shërbimi Ligjor i Komisionit, dhe këtu të vijmë një variant të dakordsuar. Kjo është përvoja që kemi ndjekur ne të gjitha autoritetet. Faleminderit. Faleminderit zona Gjermeni, më dëgjoni, besoj se po. Zona Gjermeni, faleminderit për sugjerimin. Zoti kryetar, mund ta përmbledh se nuk e dëgjuam mirë. Jo, nëse ju e keni dëgjuar shumë qartë, po, nëse mund më lejon zona Gjermeni ta përmbledh, ideja është që ky është një kod me shumë nene, me 160 sa nene, dhe siç e kemi filluar diskutimin dhe shqyrtimin nen për nen, me riformulime, vrejtje e tjera, do duhet bëjë disa ecejake nga Komisioni në Ministrinë, Autoritetin e Aviacionit Civil, apo edhe Komisioni e Integrimit, i cili akoma nuk e ka përfunduar, dhe duket sikur jemi në një qertull që do na marrë shumë kohë. Sugjerimi i zonjës Gjermeni është që Ministria dhe autoriteti, pasi të administrojnë edhe vrejtjet e Komisionit të Integrimit, sepse komisionet e tjera i kanë, pra Komisionin tonë, Komisionin e Sigurisë dhe Komisionin e Ligjeve, tash i kanë komente dhe vrejtjet në tabel, të dalin me një variant, si me thënë, të riformuluar, i cili të parakalohet nga ne më shpejt në votimin nen për nen. Ky është sugjerimi. Por gjithsesi zona Gjermeni, ne do na duhet edhe për shkak të detyrimit ton të përgjegjësisë që kemi, të ndalemi të çdo nen, të ndalemi nen pas neni. Base po keni drejt, sepse ajo që na mungon sot është opinioni me shkrimi i Ministrisë. Pra kemi me shkrim në tabel opinionet e 3 komisioneve, komisionin tonë dhe 2 komisionet e tjera, ndërsa Ministria është, si me thënë, virtualisht në konsultim vrejtje pas vrejtje, por nuk e kemi me shkrim. Gjithsesi ne kemi edhe vetëm 20 minuta kohë derisa të na mbarojë afati kësaj mbledhje, më pas ka një komision tjetër, i cili duhet i lirojmë hapësirën, dhe le të vazhdojmë edhe 1 apo 2 apo 3 nenet të tjera në ark për 20 minutave, dhe për nenet e tjera që janë pjesa me madhe neneve në fakt pa prekura, do të sugjeroj edhe unë të ecim me linjën që propozon relatorja zona Gjermeni. Pra, do t'ju lutesha që të paktën 2 ditë para mbledhjes së radhës të kemi nga Ministria dhe autoriteti një riformulim të neneve për të cilat ka sugjerime dhe komente nga 3 komisionet tona plus Komisionin e Integrimit, i cili do të merret me këtë çështje me njëherë sapo ne të lirojmë hapësirën. Pra, brenda ditës së sotme, ju do të keni edhe opinionet e Komisionit të Integrimit dhe keni disa ditë kohë për të reflektuar apo me një riformulim apo me një variant të dakordsuar. Dakord zona Gjermeni? Mund të them diçka? Urdhëro zoti Shkreli. Neve i kemi dërguar për hir të tetës mendimet qoftë të aviacionit civil, qoftë edhe të Ministrisë, janë dorëzuar dje, domethënë, këshilltares tuaj. Dhe besoj që duhet i kenë të reflektuar jo vetëm ky reflektimi virtual që po bëjmë ne sot, por janë dokumenti shkruar në një nga anekset e këtij projektigji. Nuk di nëse keni arritur t'i hidhni ato në kompjuter ose jo, por janë dërguar me email dje. Gjithsesi, jam dakord që t'i rishohim këto dhe të vijemi përsëri në kontakt edhe me këshilltarët përkatës. Faleminderit. Zoti Shkreli, ato kanë ardhur, ne kemi patur vetëm 1 orë kohë për të reflektuar, sepse ju thoni dje, por dje ka qenë ora 12 e natës kur ka ardhur varianti juaj, pra
praktikisht nga ora 8 që fillojmë punën këtu në komision, deri në orën 9 kemi patur plot. Dakor, po partije patëm edhe ne nga ju, pra kohët kanë qenë këto që kanë qenë, s'mund vinte më shpejt. Keni patur një ditë punë të plot, ndërsa ne vetëm një orë nga dita jonë e punës. Jo, jam dakord, prandaj thashun që jam dakord ta risjellim duke parë edhe këto që u diskutuan këtu, duke përfutur dhe ato që do dalin nga Komisioni i Integrimit. Por koha ka qenë kjo që ka qenë, pra një ditë kishim neve dhe sapo mbaruan ja u kemi nisur direkt. Kjo nuk do të thotë që koha ka qenë e mjaftueshme sigurisht. Dakor, atëherë jemi te neni 10 për ta shferuar edhe këtë nen. Unë lexova vërejtjet, ndërkohë nuk po e lexoj sepse keni gjithë në tabelë një riformulim nga ana e shkrimit të komisionit tonë. Nuk e di zonja Kraja, e keni lexuar riformulimin, jeni dakord me këtë riformulim? Po e kam lexuar, jam dakord edhe për pikën e fundit që thonë që bëni pyetjen nëse plani shoqëron programin apo del në zbatim të tij. Dhe shoqëron dhe del në zbatim, të dyja janë detyrime, dhe me riformulimin jam dakord. Dakord, po. Për nenin 11, dhe Ministria është dakord me nenin 10, të riformuluar. Për të shkeli. Po, edhe Ministria është dakord me këtë nen, të riformuluar. Shumë mirë. Neni 11 nuk ka vërejtje nga ana e komisioneve. Neni 12 gjithashtu nuk ka vërejtje. Neni 13 ka një vërejtje nga komisioni ynë. Në paragrafin e 3, shpreha siç përcaktohet në pikën Ç të pikës 1 të nenit 7 të këtij kodit, ne sugjerojmë të hiqet. Sepse referenca në pikën 1 është e gabuar, duhet ishte në pikën 2, gjithsesi nuk është e nevojshme. Dhe vërejtja e dytë është të bëhet numërtimi i paragrafeve, sepse ka disa paragraf po pa pika. Pra A, B, C e tjera. Okej, të pranueshme të dy këto opsione. Zonja Kraja, ju si mendoni? Dakor. Zonja Kraja, okay? Dakor, po ka shkëputje të zërit her pas here. Për procedurë. Dakor. Dakor. Për procedurë zoti Beqaj. Lutem, qofse shprehet zëvendësisht ministri dakord, ne do pyesim çdo punonjës të ministrisë. Ai është edhe më i lartë politik, se si organizohet ai din vet. Këtë i themi që kemi shumë nene, do i mushim nenen kudo. E di se mos ministri se organizon pjesën e ministrisë vet. Ju faleminderit. Zoti kryetar, jep fjalën. Zoti Beqaj ka të drejtë, por gjithsesi zonja Kraja është drejtore e përgjithshme e një autoriteti shumë të rëndësishëm, edhe zoti Shkreli nuk besoj se mërzitet në rast se pas here i japim fjalën dhe kërkojmë dhe opinionin e zonjës Kraja. Zoti kryetar. Zoti urdhroni, po ju lutem jo që s'ka lidhje me punën tonë, se është kod i gjatë me shumë nene dhe s'kemi kohë për politikë. A jemi me video tani apo jo? Tani i është shkëlqyer. Vetëm mungon portreti Skënderbeut nga mbrapa siç e keni zakon, edhe dy flamurë. Pari falenderoj edhe kolegët, po ashtu edhe administratorët që erdhën dhanë njoftime, por për zotin Sula kisha një këshillim. Ne jemi vendamtari i NATO-s dhe si vendamtari i NATO-s kemi të drejtën e vetos në çdo po themi manovër ose marrëveshje, të ishte pak më i kujdesshëm në lidhje me to fjalë, që asnjë gjë të veçantë nuk kam. Kjo ishte një këshillim për zotin Sula. Ndërkohë doja t'ju sjell në vëmendje zoti kryetar se si antar i Komisionit të Veprimtaritë Prodhuese, në këtë rast gjej me vend të përgëzoj ministrin Klosi, i cili tashmë ka hapur hapësirën detare që në respekt të ligjeve besoj se po ju sjell Durrësin, plazhin, shikojeni, janë në këtë moment në funksion çadrat me distanca dhe gjitha dhe i bëj ftesë gjithë shqiptarëve në cilësinë e deputetit në Komisionin e Veprimtaritë Prodhuese që ti vizitojnë plazhet dhe plazhet të shtunën dhe dielën të jetë plot për të realizuar pushimet, për dalë nga ajo që quhet pandemia dhe për të rifilluar jetën normale që edhe ne si komision të marrim vendimet e duhura. Faleminderit zoti kryetar që ishim së bashku dhe jemi së bashku, jam në linjë, ju ndjek
Të lutem një gjë, kur e shtyp atë butonin e kam një gjë, duhet ta them një gjë. Faleminderit zoti kryetar. Faleminderit zoti Gjuzi, do ishte shumë mirë që të çështjet e pandemisë ishin dorë në komisionit tonë, por ja që nuk është. Zoti Beqa ka kërkuar fjalën procedurë, po ja kaloj tani. Jo, faleminderit, po në fakt do hy pak në përmbajtje, meqense kolegu Gjuzi hyri dhe ai në përmbajtje. Koleg, ju jeni figurë publike, edhe besoj se duhet jeni pak më të kujdesshëm. Këto ditë mesazhi është distancim fizik, jo turje për në plazh. E dyta, këtë ka personale, në krahasim me mbledhjen e parë në karantinë, gjus të 3 muaj sa shumë që ke thënë për zotin. Faleminderit zoti kryetar, një herë ta bëj replikën me zotin Beqa. Lutem. Mundem? Urdhroni. Zoti Beqa, duke të falenderuar që jep këshillat vlefshme se ke qenë ministri i shëndetësisë, edhe unë kam falenderuar publikisht në lidhje me ligjin antiduhan. Por ju duhet të keni parasysh se kur ka hallet mëdha Shqipëria, kur thinjet kryetari edhe ti ndonjëherë inshallah nuk bëni ndaj këna, themi ne Tiranës, këna e dini ju nga ajo e hershme. Ka dhe ndaj deputet të krahut ton të opozitës që megjithëse janë të 8 dieta duken më të rinj. Unë kam qejf të jem origjinal për herë dhe mendoj që kam qenë origjinal në komision. Po gjithsesi e falenderoj zotin Beqa që ma përmendi me emër dhe ju zoti kryetar që nuk më ndërprisni fjalën. Faleminderit. Për cilin kryetari kishte fjalën se kemi shumë kryetar, po gjithsesi po mos dalim nga tema, vazhdojmë me nenë. Kryetari i kuvendit atëherë e vu të re që dje braktisën parlamentin gjithë për arsye se ndërpreju replikat me kryeministrin përsëri, vazhdon çkeli rregulloren e parlamentit. Megjithëse jemi konsultuar me të edhe në ambientet e kryesisë kuvendit dhe ka marrë përsipër që se duhet dal tani edhe nga kjo. Është një gjë më e rëndësishme në lidhje me çështjen e ndryshimit të kodit zgjedhor. Ne kemi thënë do të ndryshojë, kemi sjell aty diplomatë ndërkombëtar të fuqive që ishin edhe ata për të takuar njerëz të Breglanës, po erdhën dhe ranë në konsensusin makro, që do të thotë vetëm kryetari i kuvendit në këtë rast ka të drejtën të mbledhet partitë politike dhe jo vetëm shoqata akademikët për gjëra më të mëdha, në çështjen e më të mëdha që ka shteti shqiptar, që është sistemi i drejtësisë dhe kodi zgjedhor. Faleminderit zoti kryetar, le të shpresojmë që s'kam shumë minuta. Faleminderit. Rrov zoti Gjuzi, faleminderit. Kalojmë te nenet e tjera. Neni 14 nuk ka vërejtje nga 3 komisionet. Neni 15 gjithashtu nuk ka vërejtje. Për nenin 16 vlen edhe një herë vërejtja e nenit 13. Ka disa paragrafe, por nuk janë numërtuar apo nuk janë vendosur pikat. Dhe kjo besoj vlen edhe për nenet tjera, kështu që kur të riformulohet, kur të integrohen vërejtjet e komisioneve në variantin që do të sillim në seancën tjetër, lutem bani parasysh edhe këtë vërejtje që ka disa paragrafe mirë është të ketë dhe numërtohen të renditen me pika. Neni 17 punë ajrore. Komisioni ka këto vërejtje, pika 2, të riformulohet si vijon, mënyra e kryerjes së shërbimeve të punëve ajrore, kërkesat dhe kushtet sipas cilave lëshohet, refuzohet, pezullohet, hiqet, rinovohet një autorizim punë ajrore, si dhe formati përkatës, përcaktohen me rregullore të miratuar nga ministri. Pra, shtequr fjala ndryshohet, pasi mendojmë që nuk mund të ndryshohet një autorizim pasi është lëshuar nga ministri. Do të përbënte cënim parimit sigurisë juridike. Si mendoni? Do të shkreli zoja Kraja. Nuk ndryshohet nga ministri, kjo në fakt, thjesht rregulloria është që miratohet nga ministri. Autorizimi lëshohet nga autoriteti dhe ndryshohet prapë nga autoriteti, si thuash. Kjo është ajo që doja të thoja unë. Megjithatë zonja Kraja nëse ka diçka për të specifikuar. Jo, nuk kam asgjë për të shtuar. Riformulimin e komisionit. Riformulimin jemi dakord. Okej. Kemi edhe një pikë tjetër, pika 2. Pra në pikën 3, fjalia ose le të themi komenti 2. Për pikën 3, fjalia e parë të riformulohet si vijon. Nëse nuk përmbushen kërkesat e përcaktuara në rregulloren e ministrit,
AAC vendos refuzimin, operimit ose pezullimin e tij sipas rastit. Jeni dakord me këtë riformulim? Për fjalën e parë vetëm bëhet fjalë, e cila sot është mos përmbushja e kërkesave siç parashikohet në pikën 2 të këtineni, do të shoqërohet me marrjen e një vendimi për mos lejimin e operimit ose pezullimin e tij sipas rastit. Ne themi, nëse nuk përmbushen kërkesat e përcaktuara rregullore e ministrit, autoriteti i aviacionit civil vendos refuzimin, operimin ose pezullimin e tij sipas rastit. Ky është riformulimi. Okej, këtë mund ta nuk ka një ndryshim në thelb. Nuk është se ndryshon gjë në thelb. Po, nuk ndryshon gjë në thelb. Okej. Pika 19, fluturimet sportive. Ne kemi një koment këtu për pikën 2. Fjala glajderat zvendësohet me shprehjen deltaplanet ose mjetet fluturuese pa motor. Si mendoni? Një 18 ky. Me një 18 pika 2. Ali bëri gjitha fjalim zoti Beqaj për këtë? Tratilet dhe avionët me krah motorik e krah për fluturim të lidhë. Po, zoti Ekonomi? Zoti Ekonomi? Po, unë mendoj që duhet lënë edhe glajderat, në aset të shtohen të dhjetë, se janë kategori të ndryshme fluturimi. Po thënë, duhet glajderat, duhet në deltaplanet, mjetet fluturuese pa motor, është e mirat përmendur atë gjitha. Dakor, zoti Ekonomi, por te përkufizimet, glajder është përkufizuar si deltaplan apo mjet fluturues pa motor. Jo vetëm aq. Nuk besoj se përkufizimi sakt ky. Jo, po kështu është e përkufizimet, ja po mundohem ta gjej tani në moment dhe ta lexoj. Cila pikë është? Glajder. Cila pikë është? Pika 4 e nenit 5, nenit të përkufizimeve. Po, ky term përfshin gjiroplanet, helikopter, balonat me motor, deltaplanet ose mjetet fluturuese pa motor në klapa gliders. Unë kam përshtypjen që ndoshta duhet konsultuar. Ardit, në rast se janë gjëra të ndryshme, duhet që t'i ndryshojmë dhe të përkufizimet. Po besoj që siç duhet të përkufizimet, atëherë mirë është të përdorim të njëjtin sistem. Pra ta themi në shqip dhe në klapa mund të vendoset edhe fjala anglisht. Apo jo? Ndoshta duhet parë që në përkufizimet atëherë, se për shembull planerat. Zoti kryetar, të lutem një sekond për procedurë, dua fjalën këtu nëse më lejon. Po ja të mbaroj fjalën zoti Ekonomi, s'mund ta jap në mes të fjalës zoti Ekonomi. Dhe më pas është zoti Beqaj. Se për shembull kam përshtypjen që kategoria e planerave, që janë avionët më të përdorshëm në fluturimet sportive, avion pa motor të përdorshëm nuk hyn te kategoria e glajderave. Ndërkohë që nuk përmendet aty, duhet parë me kujdes, unë mendoj që duhet parë që tek përkufizimet kjo pjesë. Për të mos përjashtuar asnjë kategori. Dakor, atëherë zoti Ekonomi, meqense jeni edhe i informuar lidhur me këto terma, do t'ju lutesha që për herën tjetër të bëni një formulim te neni përkufizime dhe te ky nen. Dakor? Që të përfshim të gjitha. Dakor. Zoti Beqa ka kërkuar fjalën, më pas për procedurë zoti Gjuzi. Pyetje, mjet fluturues pa motor. Droni përfshihet në kategori? Zoti kryetar. Jo motor. Droni është mjet fluturues pa motor. Dronët klasik që për cilët besoj ke fjalën. Atëre përdorimin e droneve i rregullon ky kod?
Ka një nen për rregullimin për operimin e dronëve. Në këtë kohë dhe është një nga risitë krahasuar me variantin që kemi sjellë tek juve vitin e kaluar. Sepse nuk ka pasur parashikime për dronët. Kush nen është këtu? Ja, do ta gjejmë edhe. Okej. Është neni 50, mjetet e pilotimit në distancë. Faleminderit. Doni t'ja u lexoj? Ku ti vi rrada? Sot nuk e arrim dot, besoj. S'kemi më kohë për të arritur ke 50. Okej. Zoti kryetar. Më fal, mjetet e pilotimit në distancë janë dronët. Zona kraja. Po, dhe ky është termi që përdoret në rregulloren europiane. Shumë mirë, termi teknik i përgjithshëm. Okej. Dakor. Besoj duhet përfshirë edhe për kufizimet nëse nuk është e përfshirë. Edhe unë dua ta përforcoj pyetjen e zotit Peqaj, sepse mjetet e pilotimit të distancë basa ju e keni ezauruar, por në vitet në vazhdim do të bëhen që tjetë më të përdorshëm mbase edhe me siguri dhe për transportin civil, por sidomos për mallrat, apo qoftë edhe shërbime taksi e tjera, besoj duhet i paraprim përmes kodit. Kodet nuk pinë dhe nuk ndryshohen shpesh. Ndërkohë që teknologjia ecë me shumë shpejtësi. Urdhro? Mos kemi mbaruar o kujtim, është pyetja e zotit Peqaj, të cilën unë e plotësova, tani ka përgjithë procedurë të shpejt. Fjalën e askujt. Ti marr le kolegëve. Tani urdhroni, që se keni fjalën për procedurë. Okej, faleminderit zoti kryetar. A kemi korumin në këtë moment? Korumin e kemi besoj, apo jo? Votojmë. Sot nuk do votojmë, por gjithsesi e kemi korumin. Se s'dua t'ja bëj reklamën palmasit këtu në plazh, po kemi një takim me akademikët konservatorë dhe ata me zor po presin tash që unë të kontaktoj. A ka mundësi të më jepni leje? Konservator shqiptar apo me gjërë? Akademikët konservatorë nga mbesa e ministrit park luftës zonja Valdet Dralla e deri të tjerë, po përmenda vetëm një emër. Jam te Palmas dhe kam takimin tani. Mundet më japësh leje zoti kryetar apo jo? Zoti Gjuzin. Po, sepse edhe quorumin e kemi, por nuk kemi votim, kemi vetëm diskutim, kështu që ju falenderit për kontributin. Okej, falenderit. Të mbarë në takimin e vazhdim. Zoti falenderit. Zoti Ekonomi. Është interesante pyetja e zotit Beqaj. Dronë në fakt nuk hyn tek mjetet fluturuese pa motor. Droni hyn tek mjetet fluturuese me motor. Ka pak rëndësi nëse motori është elektrik apo motor me djegje, motor turbojet apo motor me djegje të brendshme siç përdoren disa lloj mjetesh fluturuese ende, po dronët nuk hyn tek mjetet fluturuese pa motor. Kështu që ndoshta edhe për këtë duhet i përcaktim i saktë. Atëherë si kam zonja Kraja, keni parasysh edhe të kufizimet, po edhe të trajtesa që i bëni droneve në kod të thellohen në rast se e çmoni dhe ju të ashtyshme. Kalojmë te neni 19, licencat e operimit. Komisioni ka komentin që ky nen ka nevojë për riformulim. Kemi disa pyetje, çfarë do të thotë nuk ruan vlefshmërinë, cili është akti ligjor në këtë rast, revokimi, ka nevojë për të qartësuar ky formulim, pika 1 dhe 2 kanë mbivendosje, mund të bashkohen në një pikë dhe pika 5 është e tepërt dhe në base duhet vlerësuar heqja e saj nga ana juaj. Nuk po ndalojmë tepër sepse siç e shikoni ka disa pyetje edhe sugjerime që do të ishte mirë ti mbani parasysh në variantin e riformuluar që do të sillni herën tjetër. Kalojmë te neni 20, kushtet për dhënien e licencës së operimit. Tu gjithashtu kemi disa vërejtje, neni 20. Në pikën 1 është referenca jo e saktë, duhet saksohet të pikës 1 nenit 19. Në shkronjën B, çfarë është qira e thatë, draj liz. Kjo lloj kontrate nuk njeh nga legislacioni ynë, minimalisht jepet një përkufizim.
në shkronjën. Atëherë, ndjes për të ndërprerje teknike që nuk ishte në dorën tonë, po rifillojmë letrën e Komisionit Ndërprerje Prodhuese. Jemi te shqyrtimi i projektligjit Kodi Ajror i Republikës së Shqipërisë. Jemi shqyrtimi nen për nen te neni 20. Kam lexuar disa nga vërejtjet e komisionit ton. Ndërkohë ka dhe vërejtje të tjera, ka dhe vërejtje nga Komisioni i Ligjeve. Po lexoj bllokun e dytë të vërejtjeve. Në pikën 2, pika 2 flet për kriteret detajuara, ndërsa pika 1 për kërkesat, unifikohet termi kërkesa dhe kriteret detajuara. Ndërkohë të përcaktohet dhe çfarë lloj akti është rregullorja e miratuar me vendim të Këshillit të Ministrave, kush e propozon atë. Shpreha në përputhje me detyrimet kombëtare dhe ndërkombëtare propozojnë të hiqet. Komisioni i Ligjeve ka një vërejtje në pikën 1, shkronja C, sugjerojmë të rishikohet, duke patur parasysh që në Kodin Civil janë përcaktuar llojet e kontratave të qeras dhe në asnjë dispozit të tij nuk parashikohet kontrata e qeras së thatë. Ishte edhe vërejtja e komisionit tonë. Nëse duhet të qëndrojë termi qira e thatë, atëherë në ndenin e përkufisimeve duhet të sqarohet kjo lloj qiraje dhe legjislacioni apo rregullat ku ajo bazohet. Ndërkohë, lidhur me këtë nen, para se të jap fjalën përfaqësuesit të ministrisë, e ka kërkuar fjalën edhe zoti Beqaj. Zoti Beqaj, urdhroni. Faleminderit. Unë, koleg, kam një shqetësim, i cili nuk e di nëse adresohet siç duhet te neni 20, po e vetëm ajo që kam mundur të lexoj është neni 20-21. Mund ta zgjidh këtë që do ju parashtroj tani. Sepse janë ngjarje që kanë ndodhur. Një ditë bukur, një shoqëri ajrore thot shpalla falimentin. Ka shitur bileta edhe për 4 muaj të ardhshëm. Si e mbrojmë ne konsumatorin që ka prerë një bilet të tillë kur kjo kompani nuk operon më? Apo faktin që thot sot shpalla falimentin dhe i le pasagjerët tanë në aeroport diku pa u nisur për të kthyer në atë. E kam si shqetësim të madh këtë gjë. Nuk e di nëse e shteron neni 20 dhe neni 21. Jo siç janë, po siç mund t'i rregullojnë. Por pyetja e parë është, ky shqetësim i qytetarëve adresohet në këtë kod apo duhet të shohim edhe diçka tjetër? Po, atëherë japim fjalën përfaqësuesit të ministrisë, ku do të zoti Shkreli. Besoj. Ne kemi në një nga nenet pasardhëse kemi edhe mbrojtjen e pasagjerit. Kur të arrim aty ndofta ja vlen të zgjatim të gjë. Cili nen është zoti Shkreli? Po ja ta shohim pak se mbaj mend një moment. Ndërkohë, nuk e di nëse Jo, neni 20 prek për fjalën faliment. Prandaj e hapa dhe neni 20 këtë diskutim. Zonja Kraja, jeni li? Se mbasën ndërkohë që zoti Shkreli Po sapo futa në linjë, por nuk e dëgjova pyetjen e zotit Beqaj. Vjen keq. Mund ta bëj edhe një herë? Po, patjetër. Jo, po i them kryetarit se s'u marr leje juve dot se faleminderit. Atëre, shqetësimi që kam unë është ky. Një linjë nesër shpall falimentin. Ndërkohë, si normalisht, ka prerë biletat edhe në avans. Ka pasagjerë shqiptarë, apo të huajshëm si ka, po interesojnë për shqiptarët, presin pas nesër, po themi të vinë nga Milano në Tiranë dhe të ngelen atje në aeroport, ose dhe ditë e falimentit. Si e mbrojmë ne interesin e konsumatorit në këtë rast? Si neni 20 se është neni i parë që përmend fjalën faliment, prandaj po e cek këtu.
Atëherë mbrojtja e konsumatorit nuk është direkte, fillon me mbikëqyrjen ekonomike që i bëhet një operatori të licencuar nga Autoriteti i Aviacionit Civil. Dhe Autoriteti i Ja Aviacionit bëni dora dorës, në gjatë funksionimit. Po. Përpara se të falimentoj, domethënë deri në momentin e falimentimit bëhet mbikëqyrje dhe prandaj është mundësia që në momentin që shikohet që ka një situatë financiare jo të mirë, e cila mund të cënojë operimet, është mundësia që ose pezullohet licenca dhe jepet një vit kohë operatorit që të rimëkëmbet, ose revokohet licenca. Tani, për pasagjerët dihet që në rastin e një falimentimi ka dhe pasagjerë që nuk arrin ta kryejnë udhëtimin e tyre. Për këta pasagjerë, kompania ka detyrimin që të bëjë ridrejtimin në një rrugë tjetër ose të bëjë kompensimin dhe rimbursimet e përkatëse. Por të gjithë jemi konscientë që kur ndodh falimentimi, këto rregulla nuk ndiqen dhe pasagjeri është i detyruar që të ndjek rrugën ligjore dhe të vendoset në radhë bashkë me kreditorët e tjerë dhe të presi radhën për tu kompensuar dhe për tu rimbursuar. Kjo është rruga që ndiqet. Kjo është çiksi teorik. Çfarë mund të bëjmë një gjë më shumë atëherë, nëse çfarë bëjnë vendet e tjera, si e kanë të rregulluar këtë gjë vendet e tjera, se ky është fenomen që ndodh, nuk është se Po, ky është fenomen që ndodh dhe parashikimet që kemi ne në kodin ajror janë parashikimet që funksionojnë në Bashkimin Evropian, po, dhe deri këtu shkon ndërhyrja të paktën në fushën e aviacionit civil. Po. Mbrojtja pasagjerit, meqense më lat kohë që edhe ta shikoj pak, është duke filluar nga 155, prandaj më hëngri pak kohë derisa ta gjej. Aty mundet pastaj ta diskutojmë këtë pikë, nëse ka një gjë për të shtuar ose jo. Kjo ishte. Dakor, lidhur me mbrojtjet e tjera, zoti Shkreli ose zonja Kraja? Besoj keni para në tabelë mbrojtjet e komisionit Veprimtaritë Prodhuese dhe Komisionit të Ligjeve. Së pari për këtë termin qira e thatë, sepse me sa duket nuk ka një referencë, një bazë ligjore këtë termin. Po, shumë e qartë. Neve kjo ka qenë një edhe nga Komisioni i Ligjeve u ngrit kjo çështje, meqense është një term i ri i panjohur në legjislacionin ton, aty tek specifikimet e terminologjisë mund ta vëmë. Qiraja thatë është në rastet kur merret qiraja e një avioni pa personel, pa ekipazh, pilot etj. Pra vetëm si mjet fizik pa njerëz që shërbejnë. Kështu që do ta specifikojmë këtë, ndofta meqense është një term i ri në legjislativ. Okej. Okej, dakor. Lidhur me mbrojtjet e tjera, me sugjerimet e tjera, ka disa pika, nuk po i përsëris sepse e lexova në fillim. Zonja Kraja, keni të qartë komentet tona? Po i kam përpara. Kur bëhet pyetja në shkronjën C në cilin regjistër tregtar bëhet fjalë për regjistrimin në qendrën kombëtare të biznesit. Kështu që nëse doni ta saktësojmë, e saktësojmë. Nuk saktohet te varianti i ripunuar do të ose do reflektohen mbrojtjet. Okej. Edhe pika D. Mos të saksohen me këto terminologji pika kombëtare, regjistrimit biznesit. Ky është kod, nëse ato ndryshojnë emërtesë nesër do duhet. Të këtë që më tepër pyetje prandaj. Përdori përcaktime më gjenerike, jo motamot. Shkronja D, të paqartë. Struktura organizative e saj mundëson autoritetin licencues kompetent të zbatojë dispozitat e këtij kodi dhe të akteve ligjore në zbatim të këtij lidhur me licencën e operimit. Kjo duket e paqartë. Ka nevojë për një formulim me sa duket. Mund flas? Kur flasim,
kjo pikë në fakt është kërkesa në lidhje me strukturën organizative, sepse një kompani ajrore që të licencohet duhet që të ketë një strukturë organizative të caktuar, e cila do të mbulojë të gjitha detyrimet që ka kodi ajror dhe aktet nënligjore për një kompani ajrore. Dhe formulimi që është këtu është i njëjti eksaktësisht me formulimin e rregullores europiane që rregullon këtë çështje. Kështu që njëri formulim ndoshta do na nxirrte nga konteksti dhe nuk është thjesht një përkthim i rregullores, është përshtatur. Por duhet të hyjmë në brendësi të rregullores që ta kuptojmë tamam. Jemi në të njëjtin mendim këtu në zonën Kraja. Këtu jemi në një reflektim të rregullores evropiane në përmbajtje, po edhe në pikpamje të formës, kështu që nuk besoj që ka vend për të riformuluar, por është mirë domethënë. Dhe shkeli dhe këtova, mendoni që duhet riformuluar apo mendoni që nuk duhet riformuluar? Jo, nuk duhet riformuluar, duhet ta lëmë kështu siç është, sepse qoftë në përmbajtje, qoftë në formë, kjo reflekton edhe legjislacionin e kodit evropian dhe jemi okay edhe për sa i përket përshtatshmërisë me këtë kodin tonë. Duhet ta riformulojmë. Vazhdojmë me blokun e dytë të vërejtjeve, pikën 2. Pra pika 2 flet për kritere të detajuara, ndërsa pika 1 për kërkesa. Duhet unifikuar termi kërkesa dhe kriteret detajuara, është sugjerimi jonë. Si mendoni? Pra, në pikën 2 flitet për kriteret e detajuara për dhënien e licencës, ndërkohë që në pikën 1 flitet për kërkesat për dhënien e licencës. Shteli ose zonja Kraja? Mund edhe t'i unifikojmë, nuk besoj që na prishet në një punkt këtu. Megjithatë zonja Kraja që është më tepër themi e interesuar direkt në këtë pjesë, për mua mund edhe t'i unifikojmë. Zonja Kraja? Edhe për mua, kriter mund të zvendësohet me fjalën kërkesë. Kërkesat e detajuara dhe të vazhdueshmëria. Ndërkohë pika F e nenit 1, duket e pa kuptim, falni që përdor këtë term. Provon se ka një reputacion të mirë, veçanërisht lidhur me deklarimin zyrtar për një proces të mundshëm për shpallje falimenti. Çfarë doni të thoni me këtë? Zëra Kraja. Edhe në këtë rast kemi transpozim të rregullores europiane dhe përdoret i njëjti term, që duhet të provojë që ka reputacion të mirë ose që nuk është deklaruar i falimentuar nga autoritetet kompetente të vendit. Është në rregulloren europiane. Flitet gjithmonë për reputacion i mirë, flitet gjithmonë për në aspekt financiar, domethënë të jemi të qartë. Po do të gjeni fjalë tjetër, solvënësia, ne gjeni fjalë. Këtu në ne fjala reputacion ka konotacionin, ka një nam të mirë, kaq. Po jo, nuk kupton vajzë me reputacion. Qa ishte kjo? Si ishte kjo në faj? Po pse o djallë? Ose më mirësyri sa reputacioni. Mama ime përdor. Edhe djallë se... Gjithsesi pa dal nga konformiteti me rregullore europiane, pas duhet shqipëruar më mirë. Mund ta zëvendësoj me ngelur konform rregullores. Qëndrueshmëri financiare ndoshta. Po. Ata e kanë good reputation, megjithatë, okay, dakor, ta shohim këtë. Më mirë lidhja që ka me deklarimin për proces të mundshëm për shpallje falimenti. Pra, të dalë siç e tha zonja Kraja, siç e përshkruat ju, ose siç e interpretuat ju, kështu duhet dalë edhe në qartësisht edhe në mbullimin ligjor. Sepse është pak konfuz. Gjithsesi merrni kohën e nevojshme deri në mbledhjen tjetër
për ta rishikuar. Tani unë propozoj ta mbyllim këtu diskutimin. Kemi edhe shumë nene të tjera. Po. Ka ndërhyrje procedurale besoj. Edhe pas do bëjmë mbylljen e ndërjes. Jo, me qenë se sigurisht sa duket do na marri kohë, do nisur nga fakti që në projekt ligj, në projekt kod është hapur hapësira dhe për mjetet me pilotim të drejtuar, pra për dronet. Pash pak atë menin, sipas asaj që është përcaktuar aty, pak të si e lexova unë shpejt, në korrigjoni doja drejtoresh autoritetet se do e kam përcaktuar mirë, ju do jepni, te ju do regjistrojë çdo lloj droni. Mos duhet vemi minimum sepse ka dhe kalamajt ose nëpër plazhe këto, domethënë mos duhet sepse do ju bëhet pastaj ju një gjë shumë e madhe. Dhe s'mund t'ja lëm ndërkohë, dhe s'mund t'ja lëm të tagër një autoriteti më poshtë se sa kodi. Të ndërhym. Ky nen këtu, për cilin flitet, vetëm sa i hap rrugë akteve nënligjore, të cilat do përcaktojnë edhe kufizimet, pra edhe kategorizimet e droneve, por gjithashtu edhe atë red line-in, po themi mbi të cilën merren në konsiderat dronet e nivelit përcaktuar, dhe me akte nënligjore do të ketë edhe mënyrat se si këto përdoren, licencimet, fusha e veprimtarisë etj. Regjistrimet, llojet, këto do të jetë një, ne po punojmë mbi këtë manual. E kemi nga të parët të cilët do kalojnë për miratim sapo të miratohet kodi, dhe natyrisht që ky nen për cilin flasim ne i hap rrugë kësaj gjëje dhe prandaj nuk është parë e arsyeshme, po e njëjta gjë edhe në Kodin e Aviacionit Civil Evropian për të futur në specifikimet më të tejshme. Është një dokument pasaj që do të miratohet në Këshillin e Ministrave për këtë qëllim. Atëherë një pyetje tjetër. Ju këtu do të rregulloni më tej vetëm pjesën civile, kam fjalën, do përdor dhe policia dron, nuk përdor dhe ushtria. Ata rregullohen veçmas. Ky kod është vetëm për aviacionin civil. Ato besoj do të rregullohen veçmas, por mund të ketë edhe bashkëpunim sigurisht. Po, ai komiteti më pashëm ku referua zoti Sulo, më duket si e kishte, pikërisht ngrihej për të bashkërenduar civilen me ushtaraken. Sa ishte industri bjusolli ai. Pikërisht. Atëherë pra, ky kod nuk rregullon vetëm civilen, po dhe bashkërendimin e civiles me jo civile, sepse hapësira është një. Ky kod rregullon vetëm civilet. Ky kod që kalojmë ne. Dhe për rastet saktuara, në rastin që flasim ne, prandaj ngrihen edhe këto komitete apo këto të cilët janë ad hoc, pra këto janë edhe pa shpërblim si komitete, sepse ata janë në funksion edhe të detyrave që kryhen për ditë, për çështjet veçanta të ndërveprimit institucional dhe në nivele të caktuara të hapësirës, sepse edhe nivelet të caktuara të hapësirës kanë të bëjnë me falni, komiteti këtu që ngrihet nga kodi, s'është ad hoc, po i ngriti kodi, s'është ad hoc. Ka fushë të kufizuar për gjëjësie, po s'mund të jetë ato. A kishte përherë komitetin? Desa po ngren e ka kodi si institucion që ngrihet. Jo, dakord, komiteti është i përhershëm, padyshim. Thash ad hoc në kuptimin që është i ngritur për këtë qëllim dhe pastaj për qëllim specifik. Po, eksakt. Por thash edhe një herë që ky për te i shumë gjërave tjera bën edhe ndërveprimin institucional, që është shumë i rëndësishëm këtë. Po për të kthyer tek pyetja juaj fillestare zoti Beqa, ky merret vetëm me çështjet e aviacionit civil, pra nuk hyn në kompetenca të llojit tjetër të aviacionit dhe as të niveleve, të cilat janë shumë përcaktuara, nivelet e fluturimeve për aviacionet e ndryshme, nivelet e hapësirës. Ku edhe dronet sigurisht kanë nivelet e tyre, por thash që kjo do përcaktohet me rregulloret veçantë. Cilën ne po e punojmë tani, po thuaj se kemi të përfunduar. Dakor, atëherë faleminderit për gjitha sqarimet zoti Shkreli, zonja Kraja. Kemi shqyrtuar deri tani 20 nene, kemi edhe mbi 140 nene tjera të shqyrtuar.
Unë e përsëris edhe një herë propozimin e zonjës Gjermenit dhe I qëndroj atij propozimi që të japim kohën e nevojshme ministrisë me institucionet e tjera si autoritetit civil të konsiderojnë përrejtë e 3 komisioneve tona, Komisioni Ligjeve, Komisioni Sigurisë, Komisioni Inventarëve Prodhuese, si dhe Komisioni të Integrimit, I cili në mbledhjen e sotme kam përshtypjen do të merret me shqyrtimin e nenit, e kodit dhe do të nxjerr ato rekomandimet e veta. Nga fillimi I javës që vjen dhe deri në mbledhjen tjetër që besoj do të jetë ditën e mërkurë të javës që vjen, do të keni kohën dhe do të lutesha të kemi një variant të dakordsuar ku janë integruar mbretët e 4 komisioneve në mënyrë që kemi mundësi të ecim më shpejt. Siç e thash, synimi edhe plani është për të përfunduar nga ne edhe për të shqyrtuar në seancën e datës 23, Korrik. Më pas mund të ketë një seancë datën 30 në sa të di, por do të jetë vetëm çështje të reformës zgjedhore, kështu që data 23 është afati I fundit I parashikuar për të miratuar kodin ajror, shpresoj ta arrim. Është një punë shumë e rëndësishme për cilën do të përshëndes dhe falenderoj ministrin, por edhe të gjithë kontributorët e komisioneve dhe anëtarët e këtij komisioni. Faleminderit, ndjes që dolëm pak nga afati I parashikuar, do të rishihemi në mbledhje tjetër që do të njoftohet shumë shpejt. Faleminderit edhe ditë të mirë në vazhdim. Faleminderit.